Dhe me kimin 2023-in tash, ne ak fillëm, a? Jo ma qëfar. Jo ma qëfar. As duk përbojm as i thirë, Arben Hade, tash në kitë vitin e rije, ta duam njëri tjetërë, se këto e mbosi do kongë që klonën për ditë për natë. Që doni mi dasht mirë, që s'doni vuni ma mirë. O që është, Arben? Ti mu më danë, unë zdu, mu më bje me vujtë. Ti knaqesh? Vujtë, se me mësu me vujtë. Qysh është aja Barceleta, nuk muj me vujtë se më keshët. Po, po, dhe. Spoj, vla, marë mu bo nërvët, film Delgazi. Marë me bo fjallë për e këmë, të është ajtë Delgazi. Kujto që Ali Qaplini si figurat të mdojat e humorit botëror. Uri me vitiri, 2023, që dojmë më punu, mu këfil e kemi e shansin. Që zdojmë, ne nga mësutash, ne nga bo, që thotë popullë e unë i dashë, nga bo rëpë, gjithë shka pranojmë. Okej. Dashni, pik, qështu që e, dhe pak nga vjemë Safiri, kemi tem të lezeqme, simpatike, edhe kësi tem të amonë, qysh kena qef, na, au, iu, au, iu, me hypë njonit në qaf, kur të shojmë që urdzu për toke, mas nejna dhimet, kur të shojmë që i fort, këshu i mu bo shak me ta, se kjo ku ka i fort, për përbalojka, si na mo, identik. Okej, këthejmi të sponsor emisionit Oxygen, është kartela famshme UPay Card. UPay Card me plot veqëri e cila punon me saktësi. Të kalzon ku ke, soj hargjove, sot kanë metë. Qish mund është mu pajis me këtë kartel? Shumë thjesht. E shenë atë Western Union, Union Net. Hinë atë, i thu pëdu kartel. Si të kuj? Si të besimit. Jo, se ka veç besimin, në Kosovë kanë plot vetë. Mirë dhe, si të plot vetëve. Aplikon për këtë kartel për një kohë të shkurt pa isërsh me kartelen UPay Card, pastaj jashe qëfar përparsi ki. Jeton si zotni, ma letë, pagun me to, s'ka nevoj me majtë pare kesh, mund është vich me kesh, kështu, si njëri, sepse humori shërën shpirtin. Kartelat, shka ka tjetër kjo? Ka online në këtë botën, sepse është Mastercard, është e sigur të shumë, nuk ka kush bënë kësi haker lujë që kësi sene. Cashback, fiton me ta, plus UPay Card ka marrëvesh me plot kompani në Kosovë, që kur paguni me UPay në për kompanit në të cilat ka marrëveshje, UPay prap fitoni cashback, që i bje shqip ma liri merë një senet, parët e në gjep. E tjera, tjera. Në këtë vitin e rritë, posa kemi hyrë, shohim shka të të bojmë prap me UPay Card, sepse është një dhësi zoj. Familje Rom, UPay Card, Western Union, Unionet, Western Union. Falim direjtë shumë. Këthejemi, jo më këthejemi unë që të kesh, unë nuk shkova kërkom. Po dhe këthejemi, që shumë palivrit iqë. E më rastrit. Më Safirin Spedia, mi thira milon që aty mi mundu për i natë. Me bo milon mi mundu, qohën të ojë qëtë e grave tipi maltreton gratë. Kur t'ju kalze, mas ne që o burë, qohën ojë qëtë e burë, a ka ojë qëtë burave për mbrojtën e drejtave të burave? Halo jo, jo se ne i miherë në aksion t'u regra, kina qëpë mi regrat, mi maltretu, mi lugarit grunë, nusën, të fejunën, partnerin, mi lugarit si lojprone, du të më gjë legojnë, së unë jam burë i këtu, e harrojmë dhe i sa ka thonë e shkreta po, e shkreta qëfar lepra e nabo të qitë parfuma të lezu në i thonë jetë meq me të Freudita, të Kantita të nëjku që ku del ma qiken pa lidhje bjenë muabetit i pa thonë, po mirë ka thonë Kantit qështu qështu, aja mu kone meq me thonë, cila Kant vla e tjera tjera që Donika me Majlinden keshen se pas kanë provu. I ka thonë në kushke, i ka thonë jo falë për këto, Chopinin, jo për Schopenhauerin, i ka thonë apë do Chopin a Schopenhauer, zgellë si në dy botat ndryshme, e tjera, tjera, zdip se pas në thirë për Safin, për për qona për thiri. Ka dalë mërë se kënë kamysin qikën, mamër, ka posa dhe asish që kanë brojt shumë, ka thonë një fjallë zdishka për granitin, a i graniti, gjo ka fjella. E tjera, tjera, ftojmë sken, zona Avdiu.
zonë. Na thamë që kur gjusë për gatisim 5 reshta, i pas të shkru shtu zonë aktiviste që 12 vjetë, në shkolla mes me fakultet, pas taj media në të kënaj. Ma sere, në vas ke harru? Jo ke harru ti, ku më ditë sa ke ble? Sa ke shkru këtu, ku master? A pëshes, të kom tregu sa e kom ble, po veç e kom kry. Sa ke kry master? A, të lejtë e kom. A, disa për më dhimesh, besam. Valla më për më dhimesh, ti besam. Pse? Që më ki më përbal. Tonë këtë farë bukëri, ja? Ndër tjera. A më të banë ku të shnej, oje që e lavdove vetën, thanë, ndër të tjera, dhe më thonë e bukër? Jo, për gradë nuk anë konë, oje që të vishë për burë anë komina. Nga, kur thash e bukër ti, thash me zbjerën provokim, bura i gore. Në faktën e dirë ta me thonë që ishë në bukër, po duke është ti. Po? Fa? Policin nga smim. Më falë. Ama burë nuk ju vlenë kjo. Më falë, nga smove vetë, fillem, policin, hadë, hes, hes, hes. A tha, shabi bje, kjo fill dulën tem ka, dole. Ska me prit? Po, ama për ju vëzim policia, veç për neve gratë. E pse, ku shket ju, vla? Ana jena gratë. Shka boni mërë ju? E ardhë me ashtë feministe. A po, a? Ka ndaj. Dënë imi të burat? Po. Krejt? Krejt. E... Qa po na duen? Jo, mërë kur gjo. Një bot pa burra, një bot perfekte. A po, a? Dite la natër? Edhe dite... Varet. Natën t'hin helat, mësë pokon burri shpi helat, bon... Zagonisht burrat jën hajna, kështë kur s'ka burra, s'ka hajna. E me pas femë, hini ma, ka femë në hajnesha që hini me maska? Po ma e këfil të? Qësat mira, qikat mra, papishe. Po de, edhe Gjemili qike mira, a? Gjemili qaj është? Ja, Gjemili po e njo. Po, e asë... Do më thonë, s'ka më ashti, s'ka hajna. S'ka më ashti, s'ka hajna. S'ka më ashti, s'ka shka tjetër? S'ka dhun. E qikat që përpërlohen? Nuk është dhun, ajo. A sështë, ajo bukër, a? Ka për flokë qikët, ajo bukër. Ju ka hije qikët. Po jepja një lullë, bile ku të rejtë. Ju ka hije qikët, si ka hije burra, grave ju ka hije. Pa hajna, pa korupcion, pa shka? Pa dhunë, pa shtypje, pa dominim. Do më thonë, ti je absolutisht 100% kundër burrave. A di kush e kush bjenë mësë nëjë këta bërbert? A mëndon ti për ata? Së pas në mëndu në erë për ata. Dush me mëndu për gjithë shka, që shë kalove që i të krizën që e pote? Në fakt, nështë apri ashtë ka ardhë shumë e madhe dhe u duktë shumë e madhe. Zakonisht kur ndodhin këtu gjana, është mirë mësë me përthjellë shumë publikun që ka po ndodhe dhe që ka po thojnë. Okej, unë mu ma heke një vezvese se kuptova që pas ka vishë një krizë, nuk tha cilin. Në më thonë për din cilin. Po e di cilin, se veç ato e kom pas. Në fakt, edhe ajo nuk mundet me u qujtë krizë. Po dhe, po, të shaj ke krejt bota. Jo, kretë bota. Ja, ja, qërët ashtë bota, gjysa botës është në gjumë, si imi gjashtorë... Asë gjysa kretë botës, do që të në Kosovë veç. Ma di asë në Shqipni, për i Shqipnis të kom po asë komente negative, asë mesajë, asë... Asë një mesajë, ka qërët i Shqipnis. Po nëse ka pas në komente, në konë që jëmë pajtu. Me? Me mu? Mi e shkata zonë një rrugën ty, graniti. Në fakt, ma në zonë i graniti veç. Se nuk e di unë asë që e kom që marrë me granitën. Me më shka e marrë? A me shpërndarjen për i qytetarve. Edhe ajo që au konë që mund ka pëngu, au konë sielja një shoqnije. Edhe ajo krenaria me qka po krenohet një shoqnije tonë. Edhe i marri sho gjithë të dytën foto ka qenë ajo foto, gjithë të dytën shpërndarje ka qenë ajo foto. Edhe s'ka pas të bëj me granitën, sepse edhe posti ka qenë dytët mas ndeshës. Edhe u konë një farë loj kritike për shëqnin. Hajde po krenomi, me ne që nasi shqiptar kena shumë gjana tjera me u krenu. Po pra. Kemi vlerat në aja. Me shka kishe pas qeftina me u krenu, po jo me qatë gjatë shemë asë mazanës. Gjatë ndeshës që ka qenë. Hajde kudo, hajde. Për shambull, Shaqiri ka qenë, është bua ndër lojtartë me Mesin dhe Ronaldën që ka shënu në tri kampionate. Po. Të krenomi me disa djemë tonë që i kemi në loja tje dhe i kam prek majat edhe suksesit. Po. Të krenohemi edhe mënyrën që shfestum, të krenohemi me shumë gjana, mëra në asajnate, kemi mujt me u krenu. Po jo, me një gjestë të tjilë, se nuk nga ka hije, si shëqini, si popull. Me në që kemi vlera shumë atë mdoja, se sa, me u reduktu vëqë në atjes. Po tash më pas realizuaja ondra jote që me s'pe pas marshqit, ti kishe pështu letë, se s'kish pas galiti, përgjesti me bo. Ma përpora që u kona? Jo, jo, atë natë e kemi pas një vaj. Me Shqiponj, po, që e qitë njërë. Me Shqiponj, po. Po, a krenohë është ti me Shqiponj? Po, kërë Shqiptarët krenohën krejtë. Pse, apu? Po, është identitet joni. Shqiponj. Aja na përfasoneve, kështë që. Oke, ana. Kudo që të regon që i Shqiptarë e ki... Ana, ka hemi bo Shqiponjën mas gjithë aty në dalaverëve, hajnive? Jo, s'na ka.
Na duhet me ambrojt... Përshqishin na duhet me agjete dhe gjestin adekuat sjelive tona si. Gjatë jetës. Cilë o gjestin ma adekuat? Pas ka qenë... Okej. Pas ka qenë qaj gjest. Ja. Po ndoshta. Ndoshta. U kry. Falë, po më ndërhy. Polo është. Granitja dhe këta në vitis Beogradit dhe kam vojë Shqiponje. Ato e dina, po? Po, veç, po. Si e kanë bërë Shqiponje, na qatë ditë, i na hinë në beje. Më njerë. Ama veç mos më pas tërhek, mas të ne i shkonë mirë me vazhdo me qëndru fëqishëm. Ka daldale, së tashe e rahatoj me misionin. Zonën e kemi thirë, me diskutu si një motër shqiptare, qik shqiptare, asë më smi mbrojt, asë më smi sulmu, po me bo muhabet. Edhe më mundu mi kuptu senet një esens, pse bohët dishka, pse reagohet edhe në qëfar forme reagohet. Po jo, mu që me shajtë aqëron, me shku dhej në kërcnime, kom dhe gju që edhe jo në arrestu plët njerës. Po, ka të arrestu, ka të arrestu, ka edhe të tjerë. Kërcnime ndryshme, edhe për mu në fakt, kërë kom lezu një mesaj që ka qenë kërcnem, normal është shqetsus, jo vishë për mu, po edhe për familjen tam. Mirë po, ajo ma e ronda ka qenë që në nuk i patëm asë një javë që në obra një gru mizoresht para gjinekologjisë. Dhe tërheqja një paralele t'ilë, për mu ka qenë shumë e dhemshme. Ma shumë se sa friksuse ka qenë e dhemshme, se qysh mundet me u glorifiku një vrasje t'ilë. Se ty duhet me të vrasi Hamide Magashen, edhe duhet po, duhet jetë një vrasje t'ilë, dhe më thonë, mu ka shqetsu dhe mu ka bo me undi keqë, se si pas edhe një ave të vrasës saj, ka të tilë që e kam pa perfekta të vrasë, e kam pa të mirë. Dhe kjo është ajo që ka na duhet më fokusu si shëqëri, me bo një edukem gjeneratave të reja, sepse është edhe mshme besim e i pa shumica janë të moshës 20-23, 25 vjetë, ata që ka që mesajë dhe ka në kërëzumë. Pse se ke bo edhe një test që i bojnë disa teste, në përbote, ki pa da hullumtime kështu sociale, për shemëll kusht ka kërcnu vishmi abo kukush apo në pëlqeke, ta pash foto në Facebook, një kafe kur pipim, vishmi për këshu shabat të thëtë. Me njerë e ndronë ma vetin, se ka asit tjerë që të shkrujnë një kod gjatë, dhe nëse nuk ju përgjigjësh, pasa ne i fillojnë me të shra. Pra ndaj po e marë si shemëll që sigurisht po t'ja kështë këti mesajën, sigur të kishë fillu me ndru. A kështë mi hullum të uzanë që të sindrom që e kemi? Në fakt, jo, nështë ta që kështë një pri temave që ndoshta nuk është që jo fokusu me marë. Shumë është interesant kjo, shkruun për shemëll edhe nej kontara, nej kush në Facebook shkruun më safir, edhe kërë është që se këtjerë, të shanë dikun tjetër, hinë mikëshqyrë, e ka fshi ata. E ka fshi që pasaj më ardhë në mësafir këto me banë ma... Do është të bja që s'kinë shoti, njonit po hajtë. Me thonë që mëse të pas ka fshi. E pse kemi na këtë aftësi, ha? Nështë është aftësi kjo. Po sigurisht besem, si duke t'jemi pak shumë të pak naqë, në kështu si shëqënije dhe nuk ja falim suksesin kërkujte dhe nuk e përkrajim kërkon. Gjithshka që adojna me pas është me arrit vetë, me bo vetë dhe me konë na ata në qender të vëmendjes, ose na ata që bujna krejt punë. Dhe ndoshta kjo për arsyev është kjo, që thjesht kur nuk esha që bu mundet me arrit, ose me kontaktu direkt me ty, ose me konë në një vend ku jeti, masa ne i me thoni fjallë të keqë, që me mujtë me të ullë, me mujtë me të largu prej aty ku je. A mësë është defekti për shemë në njëneme dhe babam jenë martu pa dashni. Si me zarë. Edhe mu më kanë bu djallë të keqë. A mësë është që kjo? Që në martu pa dashni? Po me ne që më kom këti kondrëta. Për që u dojnë djallë ka që mirë si te. Garant ka pas shumë dashni. Gacmimi nëmër 2, policien dëruar. Tretën, ju du qokolatën. Qokolatën, e? Policia ma bje qokolatën nëse së më mbronë. A reagun mirë policia me njëherë? Shumë kanë reagun mirë. Kur po atë kërcime? Edhe policia, edhe prokuroria kanë qenë efikas, kanë qenë të vëmendshëm, kanë qenë të menjëhershëm. Arrestimet ka pas rast që në është anë ora 10, ditës më ka shumë në ora 2 është arrestu. Për dhe përgëzohësh? Normal. Sytë për të keshit? Po, normal. Shumë mirë nga arë kërë është arrestu. A bërë në sotë të 125 euro dita i kushton Më thonë ti se të shtetë. Do me thonë ka që pare po është për adjallë që e ka Burgos. E sa vetë janë Burgos? Nuk isha adhonë specifika dhe numrat saktumë, përshka se... Po, di. Pa tjetër, sepse gjdo arrestim që botë dhe gjdo vendim që merët për gjukatës ose prokuroria, kur shumë fletarese, unë joftohë nëmi njerë. Po ti zanë nuk kukre s'pas kësensën e biznesit. Hinë kredit, qëllë një burk tonin. Delë në Facebook, e i ki dhe tri kata shoqë që shojnë gjithë ditën, nëzisin, në mash që të kërsnojmë, të Mursburgin, të ndere, që të ndere, që për zisi. Unë e kom që mbi 200 veta, Lisi, për kërsnina. 200 mashi në burg? Po. 200 mashi. Ani për për isha që jë mbura, krejt. Qësh mbura?
Sa ka mash qika? Burra djem. Aha. A, na feministët e vërdorin burra gro, kështë, nuk vërdorin meshku i femra. E ti shka je? Zona. Une gru. Gru. Ku ki burrin? Na që shtu e kuptojnë popli. A, okej, po. Në fakt, na përdorin, kështë, pse duhet me lidhë pozitën tam shëqëri me burrin? Se duhet me ose themi kështu, zakonisht për femër është pjesa biologjike. Do më thonë, femrat janë edhe macat edhe po, dhe qante këto, po. E këme i do një qante, a ki qane në shpi? A ki qane në shpi qane? Jo, s'kam. A ka në shoqe jotja qane që është feministe? Nuk e. Me siguri që ka, po shti që për të punë zerë. Në shto ka, po siguri. Këme i shani mashit, këme i do një qante, që shokë kjo punë? A fishe. Standarde dy fishta, ju thënë këtyna. Pse për bënë ju me standarde dy fishta, qikat? Po, qikat? Na, nave standarde dy fishta, kërë. Qikat? Po. E pse? Veç është, për me arritë sa ma shumë. Që përprit një respekt? Së me arritë sa ma shumë. 200... E por, ti eshi drejt respekt, nuk fiton këtë qëqni? Tu të më bëtë alavere. Pa tjetër. E që ta, ki menu për shemë këta, se ki edhe të shokti në përportali që i kishtë tja të egun e pishaj gjakën, po, e ju më një alboni, po, bëni më një alojme të dhe këtuve. Pa shtë ka pas dishka prej kësaj që përthabone? Orë, ka pas komente që kanë thone e ke mendu. Ka pas dishka që e keni para menu? Jo, pa tjetër. Bish ki dalë më shajt. Bish ku më dalë më shajt. A ki lavdu në herë e kam? Po më që shohë ty. Kam mu që. Numër 3. Jo, është interesant, kom pa shumë komente që kanë thonë e ka bo për me dhezë, e ka bo për me marve mendjen. Ma shumë pun vjen mirë që njerëzit mendojnë që unë i kam qaqat aftësit më dhaja, sa që me thonë bapës gjake së tërëm telefon, sa që mjë thonë medjavë në përbotë, shkrumë një edhe jo për këtë rast, sa mjë thonë që të tarve heni kërsonon një krejt, sepse mu pun duhet një vëmendje. Dhe po mi e mirë që njerëzit beson këto aftësit e mija, ka që të më doaja që mi pasën. A në ti ju ka ju kalëzën njerëzit që s'ki aftësi, po njerëzit... Jo, po më besojnë. Që shto fa, po besojnë. Po i bjanë. Mojzan, granitin, a e takurë e me granitin? Jo. A të pëlqenë? Nuk e kom një më besojnë, nuk e kom ditë asë në cilin ekip lunë. Tek ma se na e kom marrë vërshë për lukën në Arsenal. Në lunë në Arsenal, ka bo gol për Zvicrën. Jo, ka bo Shashiri a ditë gol për Zvicrën. Ku? Jo, të një herë. A ditë ke ka bo në për pak? Po, a ditë për pak. Cili për futbolistave të pëlqenë, se ta shë e kim su dhe futbolistë, ka kalu në biznis kjo punë. Po, dhe, afshë, po. Cili futbolistë pëlqenë? E po ashtë që nuk kish punë, asë nuk kish bukë të politika. A, se që ishtë jetë e grave, s'kish bukë. Mas miri më këtë ka futbolë, komentojë një edhe... Bastora pëllun? Po, ta shë akumë njësë dhe bastore. Shka shtine, X2 shë shtina? Vala, une shtina për me fitu Franca dhe fitoj Argentina, shumë keq, më shkë etiketa. Soj hupe? Shumë. Ka të se fiton për i këtëne që ki ngrit Akta Huza. Po, ta shtë. A të përqene e futbolist për shemë? Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, po ma livdon mund në shtuji, këne për më thuti mund përqene kësi sana? Jo, veç thash kështu si lejtarë, se kështu jo, si përqene. E Ronaldo, po kujtoj shumë e minë, se Shaqiria? Shaqiri, Gjaka. Se tash qipi përmjad një fjellën Gjaka... Tash më njerë më thonë, mos falti për futbol, se nuk e dinë si lështu i të arë maj mirë, kështu që më njështu për flasës. Hajtë, në shabani gol Gjakës, që është falitari. Që këtë ku ki, edhe këtu ki. Granit Gjaka, po jo, du më thonë vetë qërë. Qërë është falitari. Qërë. Me të majten, me pa... A po? Që mos më krenu na me këlloj... Jo, ti mos më krenu, se na përkrenuam, pëse ti jo, mos... Ja, jo, ju jeni krenu me gjana tjera. Me cilat? Ja, ato e në reklama. Ja. Ato e në reklama. Qërë, që është ka gollë lazan, njeti monitor aki, po ma mirë shkënese edhe shkënë. Së budoket ma madhe. Ani ma madhe, okej. A ki edhe një gollë granitit, qërë, ba, që është ka gollë? Qërë? Qërë? Fab të rikë kë këtu? Qërë? Qërë? Wow. Jo, hola, lojtari mirë është. Që shqiponin të obo, që shqiponin? Që? A të shqe kusha granit gjata? Lojtari mirë është. Hajtë që të ba atë bukuroshin e zonës, Ronaldon. Që është falit? Që? E upi këbë në obo. Që ka dhe dëmë ti? Që? Koko. Qënë herë shos, zinë mi bo. Ama i bukur, bre. Da kem të folë për futbolista, për bukurosha, kemi qërë. Qërë. Rogën 7-800 euro, e ka asë dini do gollë. Qa, përshë? Jo, më pesë që në kështë. Thëj, Ronaldo s'bani gollë për atër zane, se përna preket. Hajtë. A se gjina. Ajtë një, se kom qërë. Pa, se... Që, si gjakë, original. Qa, përshë, në gatë? Pa, pra. Gatë, si gjakë. Që një fotografi, ama që të të Ronaldo s'më së gutë, zonë. Bravo, hajtë është që e bori gollë. Që, zonë, shka do po Pse s'dole për shajtë Ronaldo? Askës nuk është akt për t'u lavdruar. Okej.
Bukurosh kjo, a? Hajtë një fotografi, të ujë bëma i speciali foto Ronaldo së takshim, a ma i bukur Ronaldo, a... Në që po doket? Paj, ju mon nuk që jasë kajte. Hajtë përshku në rrët, se të pëllqe? Po, mërë si drita. Si drita, po, jam i vjetër për të une. Në fakt, Ronaldo, gjithmonë prej fëmi kur kom qene, kom për cilë prej Manchester United kur ka lujtë. Dhe nështëta ndikimi pak ajo mu përla me vlazën, sepse ata kanë qenë njani është tifoz i Arsenalit i zjarë, tjetëri Liverpoolit. Dhe une gjithmonë kom pasë qef me kam për balë t'yne dhe okej, une me Manchesterin. Edhe kjo konë një prej lutarëve, kështë Manchesterit. Edhe prej atëherë është që zahun është të që ka shku, e kom për cilë, normal është në dojtari, nështë ta më i mirë në botë. Jo, më është ta më i mirë në botë. Po, më më i mirë se Messi është. Ronaldinho, këta dy t'i vënë gjithë. Ata, okej, ata e në konë shumë atë vjetë. Imi ka folim për shijen e zonës, du më thonë, që kjo si ma zonës është moshli më i mirë në botë. Këta është nështë ta më i mirë në botë, jo, Zëtëni, tatu unë atë... është interesant besim... Qështë a përshkuj ka ndorë, me zanën gjithmonë. është interesant, po ma vendosin fotën e gradinë që kur bëjnë ajë statosë ose kur shkruj diqka, po i qesin fotën e gradinë që tonë, po mendojnë që unë ja kam inoat këti ose diqka. Jo, mo? Po që ta e sante? Jo, mo, kom respekt ma dhe dhe për to, për kurën e ti. Njëtë si kur për Shaqirin, si kur për Dua Lipën, për Rita Orën, se cili do shqiptarë që i thyen gjitha kufin dhe buhet ikonë dhe e transmiton që ka jena na shqiptarë në vërtet dhe na promovën në mënyrën matë mirë të mënëshme, normal që na duhemi me dashtë dhe me përkra. Po prasë a jonë. Kandaj dhe për Gjakën. A facë. Respekt maksimal. Shumë shqiptarë. Jo, jo, për të vesë granit Gjaka a facë, bukërësh. Poj, bukër. Hajtë edhe një letar tjetër. Kushe që kjo? Për këta tranon qikat. O, unë nësë pojë një kushe. Kjo është Toti. A, Toti, Francesco Toti. Kjo të vjenë me gjithë kërë komoditës. A, oke. Kërë vetën i ki falë që e dërë. E, perfekt. Me ondra, me gjumë, krejt i ki jetër. Kjo të hazër, wow. A, më dhe i koka i burë. Italian? Që italian? Që sa me qefë, thot italian? E dhe i po është ta shqiptar. Po të shqiptar dhe italian. Hajtë në gjemi do këngëtore italiane që një gje? Laura Pausini. Po, me Rita Orën, mas nëj? Italianë në kra. Po, tha me shumë qef italianë, kur konë s'pinë qike. Jo, një Alessandro Safinën. Qa po ne, a? Ajo është tenor, është burë, nuk o grupë. A po, a? A pinë gjeni djema? Po, që jo, tenor. E paske qitë për vetit, qëta? Tenor i ashtë zakonë shumë. Hatë më është fërne për dosta për këna ka kërë. Po. Në Itali. Në është ta bendi mundet me nabona e kongë të Alessandro Smavon. O, Po vishë që dush me që me këtë nuk ti? Ja. Mija, a Shqip a Italisht, la? Italisht. E harrove Shqipën, a? Jo, mas njerë. A ma italian e kam pozitën e vetë. Italian ma. Shka dhe më thonë përshkjo italian ma? Dhe më thonë perfekt. Për burra, fjalla. Për këta? Jo, jo mas i prasi ti burrat edhe na. A ma. Jo, mas i prasi. A ma dhe ti, si italian je? Jo, për sënë jam shqiptar. Katër, u bërën. E, shumë ka bërën me shkë qikë. Mu ishi me mërina denkë fizmë, një i kemi punë shumë të. Qëto qikë, a për të shkojnë nërva? Jo, shumë të mira. Unë së të një shumë me sy, asë Doniken, asë Majlinden, asë Sarande. E di që ju burë, asë mund jemi po gratë, ama gratë s'kanë më unalë. E ju kujtoni që nësë kemi qef juve mjë ulonë me heca? Jo, edhe nuk lani. Për shembol, ku? Që e në mision, sonë të eski fëllë shka dush, s'ka se nëzur, një. Që i ka të këllojnë shka dojnë, dë, tjetër. Shambull stoafin, shumë i ceni ki bura. Po, a? Po. Që si ki 50-50? Për shka mi pas 50-50? 50 gra, 50% bura. Ne ta gjojmë një kraniste matë mirë, fil, ardit i të thojmë martohë me to. Me një reagjim fatin. A je për 50-50, apo meritokracia që shëtë tërë një? Po të ishte një shoqëri e drejtë, po të ishte një shoqëri që nuk e vlerëson burën by default, veç pëse është burë, atëherë normal që e meritokracia. Duhet pa tjetër meritokracia. Mirë po, tash nëse e shojmë në kurs të cilat jemi, nuk është që kemi burë atë shumë atë mira se gra. Sepse zakonisht meritokraci në kërkojnë veç kur bëhet fjallë me i vendosa dhe gratë në propozita menageriali ose kyqet një qka. Asë njëherë ma heret nuk këthejnë me kërku me pas meritokraci kur bëhet fjallë për bura. A ka drejt mu vanu qika në punë? Jo, asë njëherë. Jo qika, asë burë, asë qika, asë djali. Djali jo që jo?
Mu vanu djalin e piskasim. Pse u vanu? Mu vanu qikat, gjithë e kini një ashtë të tim. Që e merdhen me bujt do shoqe, ju meta kështu. Jo meta, dhe në gjithë, jo, jo. Fa, fa. Jo s'ka ashtë të tim. Kur do një 50-50 është qështu. Pa tjetër. A në gjenja i gitarist e matë mirë se Astritin. Shqiptare. Nuk një gitarist e që... Pse, pra? Për që si për cilën është ta muzikën që është në. Në është ta kona jo matë mirë, ka sigurt. A në gjenja i prekusionist e matë trash të Gjimilin. Se këto reagojnë edhe në si fjell, i trash, zbën me thonë, pse? Apo një Gjimili nuk u ka i trash, se Gjimili... Se përdu njerit i trash? I ka hup me 24 kilë, së ka diku i kalonë. Apo s'ku ka i trash, ma? I ka lemur asin polici, 24 kilë, më kanë hup. I ka hup, të, ka shumë i dopt. E ka bu luksin, së net. Ho? Ka hes një avë ditë, qështu Gjimili? Vendem... Vendem shumë i mirë. Ja, që shme ndërhyjnë në punë zotit. Trashtia nuk punë zonë. Nese, e ishim te që kjo 50-50. Pse jeni 50-50, ne je 50-50 PD standard dhe dy fishta që i aplikoni për mrekulli? Në fakt nuk jemi 50-50, kuotat në Kosovë janë vetëm deni 30%. Jo, jo, keni qef 50-50. Po duhet sepse një shoqëri qëfar është patriarkale, që egziston ajta vani qelës, që nuk i lejojnë gratë të marrin pozita menageriale, ose të marrin një vend të punës, ose diçka tjetër. Atër një shoqënie tillë duhet me u imponu në mënyrë që të krijohet vetëdije dhe të jepet mundësi edhe hapësirë edhe për gratë. Okay. Hapësirë barabartë. A ke qefti më konë për shembull bendi i mirë, a i keq i oksigjenit? Po s'do me thonë që gratë nëse ka gratë janë të këshia. Është gratë duhet Milan me provu. Po te? Sepse për shembull gratë nuk... Se s'pe thu pëse s'ka këngëtar mashkull? Po janë dy qika. Si Loçka, knojnë, perfekt. Po janë këto që e kam provu, e kam pas mundësin dhe ja ku kemi dy gra, dy këngëtare super tjarë zakonshme. Pra ndaj do shta kemi shumë gra të cilat janë tjarë zakonshme, po përshkak që nuk i lejojnë të dalin, të vizin, të shkollojnë, të edukohen, mesin atë ku janë. Pra ndaj në kërkojna të drejtat barabarta, të shkollime, të edukime, të rashikimis, mundësit të barabarta, pasaj që meritokracia në vendin e funës tjetë meritokracia dhe të mos tjetë kvotë. Po dhe? Na e këta se të lidhëm edhe të muhabeti... Kutush? Lidhëm të muhabeti i fillimit që thamë, a do ndoni me koma veç burat. Në fakt, shumë shpesh e kesh kuptojme edhe të jetë një aktiviste, një feministe. Nuk ka të bëj feminizmi mu u rejtën daj burave. Ka të bëj me të drejta të barabarta, politike, ekonomike, sociale, qëfarë dhe qofshin ato. Dum, shkollem të barabart, mundësi të barabarta, punësim të barabart, trashikimi e tjera të ngjashme. Momenti kër i kemi këto, baza që janë, të barabarta, për të cilën grua dhe së cilën burë ose djallë ose qikë, atëherë në vendin e punës dhe ku të tjetër do tjetë meritokracia. Kemi mi pas, vetëve tiju kemi mi pas 50-50, sepse gjysme e popullit në gra, gjysme e popullit në bura. Po, ka ki bo 70-30 për qika? Në do një vend, dikun ka me ka 70-30 për qika, në i vend dikun dërsta ma shumë bura, me gjithrat do tjetë një barazi e natyrshme. Do më thonë, sepse nuk kemi nevojt vendosnim edhe kuota, po të ka një shështë një qëfare jemi atër, kuota që kemi obligim. E kemi thellë në ndërdije në urrejtjen ose... Jo, nuk kanë përmë urrejtje. Po atë dëshiren për me dominu mbi qikata. Është kulturë. Është kulturë që e kemi, apo? Se mu pak mdo këtë... E kemi, e kemi. Mu në shpesh bëj humor me këtë punë, se mu mdo këtë jo normale që kja, po ka zana, te utan, a thëtë, në sfalë bre qashtu, dhe se ndi shabot në për... Në Kosovë, 68% e grave, kam përjetu dhune brenda familjes. E kanë re, e kanë re burë. E kanë re burë, vla, baba, ose dikush tjetër. Dhe kjo shifër e naltë. Masë ndaj kemi abortet selektive, që janë statistikat nëzirë nga këshillë evropian, që i përshinë Kosovën e Shqiprinë. Dhe për 116 janë, 112 dhe 116 janë statistika në Kosovë, lindin 100 vajza. Do më thonë, si ta shrojnë që o qik, thot du ma abortua, a lejon ligjë i Kosovës? Jo, absolutisht jo. Se ligjë është vetëm dherën në javën e 10 është të zanisë. Po. Dherën në javën e 10 nuk mund më uvrejt fetu si qëfar gjinie ka. Ki drejt mi... Me abortu përshka kështë të shëndetet ose në arsye tjera çfarë mund me kon. Mirë po, deri në javën e 10 nuk llogaritet as fetos, as foshnjë, as kushtet tjetër. Okej, kush e bën ata? Po mendoj, e detyron çiken mi bodi kush. Kush e realizon që ato mjeku? Po ja realizon njët. Po sigurisht në përqendra private ose diçka që nuk e evidentohen. Po dhe, kush është shteti dhe kush është betimi i Hipokratit? Apo i Hipokritit në këtë rast? Në këtë rast i Hipokritit ma shumë. Kush është? Sepse nuk duhet me realizu një abort. Se dushme në fontineve, ose me dalin të lize me folë, po shkon drejt për drejt në shtetë. Thu, ka evidenca që thonë... Po i kanë, janë evidenca, të janë mundohen... A arrestu në e kush? Jo, të rritash sa nuk e di, që ka pas në arreste mu se diçka e tim. Do më thonë, është qik heka, kur për plakën mas në jo qike në kom si kërë djema... Qika po në këshirë, po.
Që ka funa këshyr. A pishe sa jena... Në fakt qëre duhet me eduku edhe djemë si qikat, për me të këshyre edhe djemë të dhe qikat njët. Se për ato që ka lefdrohen edhe që ka lasdrohen djemë, qikat të ndërshkohen. Edhe nëse ti meri edukon edhe djallin, qëre edukon edhe qikan, kemi pas edhe një djallin djeshëm të mirë, dashtën, dëbut, sjallë shumë. Pra gjithë që ka ka të bëjmë me edukimin. Po pra. Edhe na si shoqëni duhet me fokusu në edukim. Në shkollë. Në shkollë. Ma drejt për drejt. Ma drejt për drejt në shkollë. Shkollat i kemi, vetin, qëfa shkolla kemi? Pa i PISA, na ka dhonë rezultatin. Po. Jo, po edhe pa PISA, na shojmë vetë. E ke shojmë, sepse nëse i marrëshe komentet, nëse i marrëshe qka do, se matë si maj mirë nështë ajo në komentet në për jetës sociale, në për portalet në ndryshme, ku do, sepse ka qindra mira komente. Po. Dhe shë që ato qka e lexon, fakt nuk e kupton. Po qka është me e rëndë është që edhe ato qka e shkru vetë, nuk është që e kupton sakt qka ka shkru. Dhe këtë e kumë pa mësë mirë në rastin të më të ashtë funde, kur i ka thirë prokuroria në deklarat, a thonë jo, në kom shajt, u që shke shajt, kështë kërsnem, jo, jo, që mërë kërsim, po, pëse a kërsim është mi thangë kështu, dështë ata kam pas një e dë e dhejtë, kanë do ashtë me unëzirë, me u arsëtu, që nuk kanë mëndu me kërsnu. Mirë po shumica vrejët që nuk e kuptojnë edhe që ka kam po. Okej. Nuk e kuptojnë rëndësin e fjales dhe peshin që ka e ka. A e bindë ti qaj që të ka kërsnu, nuk e ka kuptu që të ka kërsnu? Për disa raste, po. Edhe a ki tërhek a këta akuzën? Jo, sepse kjo të akon të ashtë shtetet. E jam jashtë me lajmru. E jam jashtë me lajmru. Okej. Dhe shteti pasaj i ndërmerë veprimet e veta. Unë nuk kom hapë padi të mamë civile për asë një, sepse është faza e hetime, është faza ku pumere prokuroria dhe policia me këtë qështja. Në ndërko, unë do të vlerësoj bashkë me avokatin tem, të shumëm se me këtë duhet të vazhdojmë tutje, pasaj të përbalin gjukata. Zana është juriste, shdia cekëm, në më thonë, keni kujdes se këta juristat vete bojnë problemin e kryojnë mas e thëtë që e kom avokatin, në përdil. Po na nëse nuk kryojnë a probleme, qështë me pas puna juristat? Po da? Na i kryojnë a që lëmë shumë, pastaj me kolegë tonë avokat i zgjidhëm këtë probleme që a kime. Shepër mje mje që pas ka pas efekt hipnoza jeme, për qështi me kalzu vetë pa të vetë heqë, përdin? Po përsem njëri si që aty hipnotizohat. Normal, normal. Jumë ka shë që i kam dënë, tonën tjetër kom provimin pranu se ka plot kërkesa. Okej. Vishë për shkrejmë ashtë. Përse që e kaloj? Konkurencër gjitë fort, jënë edhe 3-4 djemë të mirë, zotë një i patë. Që do të fritë në ranë, okej. Okej, zanë tjetër. Në mos me garu me djemë, kjo është për një grupë, për një feministe, gare në kena mes djemëve. Kur jënë gratë, zakonisht në helëshojnë adori dhe ju dhonë atë për parësi. Po a, së është e vërtet asë i pikëshke. Gjelizohi i satë moni. Unë e si i thashtë thonë të Majlindës edhe Donikës. Djej thashtë, vjenë zana. Tha, ajo e pahishmja, thashtë jo ajo bukra, zehër u bonë. Madje, madje, këto qikat... Po, e thashtë se nuk o bashkë e meshme që gjithë do këtë, u shlirunë. Madje, madje, këto qikat ishën zxedhe dhe këshin bo zxedhe në kongve, krejtë, veç për hatërin tëmë. Po, varëse që ju i këni thonë, mos e pretëne. A tim se? A është një fjellë popullore, rëshoja rrugën, kuj? Kuj? Rëshoja rrugën bashkë luftarës tane. Sepse këto janë, jemi bashkë në këtë luft dhe... Po, për kesh një, a? Ku të shkon kja, ku të dalim e pi kofë, mas të vizionë, mas të kishë pësej, a? A të përste ju në gjo. Oke, mas të përmene muzikë, bendi. Ha, e dan? E jo, ka ju do këtë bërë... Ha? Ku jeni bashkë, lo, ku? A kini qelë në isan? Jo, gjitha gratë jemi bashkë, dire në arritin një qëllimit të barazis absolute. Cilo barazi absolute? Nuk kemi nevoj. Po shkollem, ato që i cega majere, gjithë shka mundësi të barabarta. Kur kemi gjitha mundësi të barabarta, atër tira atje jemi në regull. Okej, a bën pak mirë... Prandaj, na nuk kemi nevoj me unjovët edhe me dojlë, me bashkunu e... Gjithë nërë jemi këtë gratë. A bën pak mirë anu, temen, vish blitz. Përse speqel një u gratë edhe kësi farvilla që peqelin? Jo, prejtë se më të më dashë të rëkullë, më zëgut? Veç pak që farvilla. Vila për me bo camping. Në malë. Brezovic, pashtrej. U, sa pilot ka dhe gra që kanë villa. A keni ragu? Për shamol që dvjen marë me dalin qytet. Villa, villa, villa. Pëdin, e kon Las Vegas në herë? Las Vegas në këmë kohëve, që në shtë shkoj. Së së për ragu në edhe në kësisana? Masa naj, flitet për një njëri është i rëzikshëm. Pësim dina i rëzikshëm. Së për thëmë ty. Pësim dina i rëzikshëm. Shka kë, po kë është dileri drogës, kë është fesat qio problematik. Edhe shtetje e lënë ato mu cilë.
Mera më burë shteti dashur, e ke vllanien, sa i tu najt pish lynë edhe tjerë, o qështu? A po tash na nuk ujna me reagu, diçka që je përcent shtetit të nkonë, tash vese që du të me pas edhe njerës tjerë me reagu jo, veç na gratë. Na gratë reago për kundër vrazëv grave, kundër dhunës, kundër gjdo shkelje, tash po jalojna pak rrani, edhe burra me reagu për diçka. Reagoni ju gratë, duhet mu ditë edhe mu pak, kur reagojmë, ne burrat, zduhet mu ditë, na, ja, pra ja, folim se probleme. A ma problemi është, jo s'po dini me uvrejt. S'podini me? S'podini me u vrejt, na podina, ta qa me bo? Po, dhe ju doket juve që i vrejt, se për mu vrejt që ju vrejt. Po vrejam. Disa për vrejt, po vrejam, kitë burat po merën me neve. Që tërko me kanë qëllimin? Varet, nuk s'ka lidhe qar qëllimi kanë, marën si po vrejme. E ju s'po vrejne. Ju vuani për mu marë njerëzit me ju. A, na nuk vuim, po na i ditërojt, na i shtimi u marë me neve. Fiquet kompleksi i? Jo, na nuk dojna me umar me neve, po na ishtin me umar me neve. Po dhe po keni, jo, jo, e... Jo, s'kemi qefesh. Jo, e trasoni atë rukë për me umar me ju. Na s'kemi nevoj me pas dëshirë, sëse e realizojmë. Dëshira është në ato kur nuk hundësht me realizu diçka, në bejtet veshën po atër dëshirës. Ma shumë pëlqen... Momente kur e realizon atër... Ma shumë pëlqen kompleksi inferioritetit, a kompleksi e dipit. As njoni, a? Pa kompleksi. Jo, jo, cilit pëlqen ma shumë. Inferioritetet është që kështë për këti qefë bërë anësuj. Ta është mësë ma shumë, mësë ma marë rinatin gratë. Me zane në më ka përlara. Hajgarë me përbojmë se e kemi motër. Kompleksi e dipit e din. Që në efemiri. Jo, jo, heqë. Edhe elektra. Okre, a shkojmë në muzik? Zero komplekse. A shkë, jo, pësë për të thamë ty, ta është më... Shkojmë në muzik. Da është ta me të kërsnu, po së du më bujtë 201 në burg. Jo, për shabat. A të ka thonë e po shë po me të shkurtu për i kryjë, se je shumë e gatë. Una? A ki pas kërsnime, du me të shkurtu për i kryjë. Në qa? Stop for la. Po, a? Po. A po, a u të shetoj le dzua? Jo. Besim, na kur flasim, e di na para ku na po flasim. Po. Dhe unë e di, unë ku folë për një shëqëri e cila krenarin, du më thonë një shëqëri falocentrike, edhe unë e di që në momentin kër e kritikon një gjest të til, krenaria shëqënis preket, edhe unë e di që kam pasë rëgem. Po, nuk e ko marrë me mend që ju shko me endja më ardhë dhe me më kërcnu me jetë. Për shka? Do më thonë zanë një, mi nëzërë kështu një përfundim, zana nuk e ka urejt granit gjakën, asë një futbolist shqiptar, asë një shqiptar, veç gjesin... Kësë mere me individi, mere me fenomene. Po, fenomene nuk o konë, i është zakonë shumë, e kanë bo plëtë. Jo, jo, është qështja, e kom fjallan për qështja që ka krenohet shëshnija edhe një herë vistem. Jo, shëshnija jo në krenohet me sanat mira, dhjet, ajo konë ne afektive. Jo, ajo ka qenë, tu e tërhek një paralele t'ilë. Ajo që ka më ka pengu mu edhe që ka unë e konsideroj që është problematike. Ne e kujtohëm që në gusht kemi pasur një, përdhunem, një grup të një femije, 11. Ka qenë 2-13 persona. Po. Pas asoj, kemi pas në dështa 5-16 rastit tjera të përdunimeve, nga smimeve. Kemi pasur një sulm seksual në mes të qytetit. Po. Dhe këto sulme duhet më këshyrë prej nga vinë. Po. Qka ishtë tynë, cilë është burime. Dhe burime është të një shëqëri e cila e ngrit krenarin e djallit vetëm se është djallë, përshka këtë falus të ti. Dhe në momentin kur ti e ki një lirit të tilë, një krenarit të tilë, e bën lirë shumë edhe një sulm të tilë. Po, se e pa përkrahin, e në ndërdije, e din. Pra ndaj, dhe kritika ka qenë në këtë sens, në këtë formë. Kuptova, kuptova, në zonë që... Dhe nuk ka qenë asë për granit gjokën, nuk ka qenë asë për ndo një futbolist tjetër. Tamon puna... Dhe në një person emër të veçantë. Ja, ja, tamon puna një qikë shqiptare, e shkollune, edukune... Me pasur rejti ndaj një futbolisti shqiptar, ta mon puna, nuk besoj kur... Jo vetë ndaj një futbolisti, po ndaj në asë një njëre. A pra, e pra, për ndryshe duhet me ta doar trukit guzimin që për ndërhyni, veç që duhet pak me më marri fet, bre? O, bre, di që shumë... Besim që kjo është men splëneng, me më tregu që është me reagu edhe onë. Ma, bre, ja, ja. Burat nga spjegojnë gjanat edhe që është me reagu. Se besim më bone kështu. Jo, qëllimin e ki ti për mi shërukit problema, po? E kur ma bënd ti mu me dhunë, Këthu, ma bëse nuk ka mirë mi ngutë së qikat, mi regru në atë, zbutëm për thamë si strategi. A ma pëshet si burë, për më të regonë, shme bo në aktivizmin. Ti te që tash nga kalzove piqe i ardhë. Po normal, na i na me të regu këto. Ju ma përbëna kërstënin televizion. Ju burat i di me ngu. Dini oje qëtë, se përshkoni oje qëtë në për do Brezovica, në për do Prevalla, aty mu më ledhë këshe? A, ka ojë që që shkojnë kena seminar, shkaj thonë. Ok, ta shtë ato janë në kuadrë të projekteve të tyne që realizojnë, janë në kuadrë të punës tyne që shëbojnë, dhe nuk duhet me u pa keqë. Nëse duhet me u marrë me dikon, atër përse së mërëmi me shtetin tonë për një koncept dokument që onë shkojnë në dursë. Dhe ato i kushtojnë shtetin, dërsa ojë që
Ndërsa ajo qëtë nuk marrin financa, mas pak të marrin financa prej institucionet, shtetit të pi pare të Kosovës. Pi ku i merë njëse ka do mërë vetë në Shina? Ku i merë një pare të ojë qëtë? Nuk e di prej ku i marrin. Ja, dini, po ku, qysh? Nuk e di prej ku i marrin, mirë po e rëndësishme është që po i marrin për tema të mira, për e majonë ciflerë të shqytë dhe zhëllëm të shqytë. Se me dhonë ty dikush pare? Jo, masi shpeti jep shteti i Kosovës. Jo zonës, po për një projekt i cili ka qëllimet mira, atë pse mos më dhanë? Pse mos më financojnë? Varet, nuk e di ku i marrin sepse un deri tash besim. Si thon nuk e di ku i marrin, mum tut. Duhet mi pyet ato. Ata, kush do të qesh në OJC-ja? Unë e kam OJC-n, mirë po deri tash. A ki marr para? Pinë kuj? Jo, asnjëherë unë nuk paguon asnjëherë, gjithmonë projektet i bëjnë baza të vullnetarëve të bashkëpunimit me institucione tjera. Mundet që ndonjë ambasadë, mundet me pas ndonjë OJC tjetër, të cilat e bojna në kuadër të bashkëpunimit. Ata mundet me i pagu personat cilë shkojnë punojnë. Për shkak se nëse punon të torë, a i duhet me jetu diqysh. Mirë po, pare që unë të marë edhe të paguhem unë si zonë, asnjëherë. Deri tash ka 12 vjetë që ndoshta jem aktiviste, një pjesë të madhe kom edhe me OJC-n tem, mirë po asnjëherë nuk o marë, as finansa, as kërgjë tjetër. Po, jam korruptu, këtë njerës të korruptoni. Qëkur? Qysh? Po, tash, ma herë të korruptova, që tash herë dhe në emision në të korruptova. Edhe të korruptosh, edhe të korruptosh është njëjtë. Po, bashkë pjesë mërës. Për shka më korruptove ti mu? Me shka? Me arë në emision të... Me arë në emision të ti. Si ti jetë më pëse? Jo, që e bësa, unë e thash, provimi pranus, mahat së shpeti, unë jem ka të shanë në sytë të E pëse pëmë dana, për dhimna, a jëmë ma fatë së Arbeni? Jëmë ma fatë se Granit Gjaka. Se Granit Gjaka? Unë edhe pingë pëngë t'i me lytë. E për shumë mirë, për parësi plus. Shumë mirë, e, hajë shajni të jo ka mërë marat ju, pëlqena? Hajë që ka 500 qika ma të buka se ka në për Kosovë. Ka mërë marat, s'pa marim frimë, isho Allah t'ka në gjiru. Isho. A përda muzikë? Po. Kongë? Shqipe. Mi qita akëll, a kështu e pim? Jo, kështu, pa akëll. Se naftonë të vive i mindim. Shqip, këmni shqipe që shqip. Këmni. Qëka është? Kushëm ka kalzu? Graniti. Graniti të rëgoja? Po. A qëlloj këngër? Ma mërmene që po, edhe nëse se ka qëllu shqies jodën për që i shqia ti. A po, cilën këngës gjithë? Mëse që telefonin që atirë babaj Granitit, më sela këtu. Që ta të gjojmë? Jo, nërsta i shkanë mirë me thirë prafe dhe me visitu ta një Granitit e këra pas në emision, moti, dhe do ta kemi, etjera. Kretjën tonë, gjitha shqiptarë dhe nëse ka gabim, në këtë rast ti? Këtë rast, unë gabim. Na duhet mi... Usa, kesh besim që mëna që e këm pas gabim. Kretjë shqiptarët edhe nëse ka gabim, në këtë rast ashtë ti, duhet mi afru, gjitha shqiptarë mi drejtu, jo mi gjytë mërlëg. Okej? Pra ndajna po mundohemi e shëqnin edhe mi drejtu, edhe me umunu me bëjt një shëqni sa me mirë, sa me tolerante. Po, a jo okej, apë të pëlqenë biseta? Shumë mirë, përfekt. E për lare për quajmë. Një diskutemi për shumë. Qëto silikona, bëto kësa kuri bëne? Tashtë funde, vitin e fundit, po. Pse s'ki bo? Nuk e di. Arsyn e vërtet. Pse nuk on bo? Po. Arsyn e vërtet është që unë konsideroj që nuk duhet t'jemi në cilësin e objektet, sëpse vëqëm objektet duhet me uzbukuru ose me uregullu, edhe grat, kam vlera, mjerëzore, edhe tjera, para se me u duk. Ajo që ka jemi, që nga ka dhonë zote, qasë duhet me ndaj. Nuk kemi nevoj me shku me uzbukuru ekstra, me shtu diqka ose me ek diqka, sëpse nuk kemi objekte, jemi subjekte, jemi njërës. Dhe të jetojmë dhe të veprojmë si njërës. Vish po të qef bishti qikat me silikona, me botoxa, me të shajtë, se vish ma shqit kanë shajtë, tashtë edhe qikat. Tashtë më shajnë edhe ato me silikona. Normal, pushtet me tashtë ty? Në fakt nuk është, më stanin, së është s'ka dhe graqës më kanë shajtë. A po, a? Në rastin e kësaj? Po ishën, na e kanë dritë fëtyrën. Thashtë nëse kuptova me që janë dritë fëtyrën një bërë. Fitun. E me pas borë në Aldo Bresk isha thonë që shtu po hajtë helikoftë. Po, nuk flasën e për Portugal limbre, për Portugaz, as për Spanjol, as për Gjerman, flasë për Shqiptarë, na jemi këtu. Dhe nuk ka sensë unë me dojnë me kritiku dikën që asë nuk umë shë, asë nuk umë njën, asë nuk e kom plan me që për para ose me dhonë naj mesajt e naj shusni. Unë flasë për Shqiptarët, i komendoj Shqiptarët, edhe i komendojnë akto që andodhin vrana në Kosovë. Ta shëtutje, me që po më njëtë zonë edhe në Europë, ta shëtutje flasë edhe për ata. Po, me sa i kom do shkrimi që ato e do asë, po, a përdoj që ta shë mas kongës? Ja, kongojnë, a kongojnë. A ta këshujim shë për në këllon bindi? A të shumë, që në ka zhjetë? Po, me sa i që dinë. Që në ka zhjetë granit, ja? Po.
Fjallë tua aq të rrejshme qenë të vrashda për me zgju dashnin time as që dite me mgushlue as në qastet kur për ty unë syti me kësha fjallë tua as të vrashda që në gjendje me pajtue zemrën time ishën vetëm sytë tue asë gjithë tjetër nuk na lidhe ku një ditë këteshti i përbuzur nga të gjithë dhe dëshiron të kesh prap ndokend afër vetit mos kërko strejm të u se ngrotësia në shpirtin tim ka shumë ko që fluturoj për ty në pshim ku një dit të peshti dhe kujpton se je fajtor se unë stafi të ftofen e me grip për viti të ri edhe më ta plotësu dëshirën ty, zonjës. Po, aq bukur sa në gjmija e ka këndu. Me piano pak, kush më ne bën ka aq bukur? Shumë pak. A po, a bënë me vlerësua? A bënë me mësutje dhe muzikë me ne vlerësua? A, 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 e që shtu mjë folë, a në kone, o e qëtë i fënke asë e qikës me arogancë. Me arogancë, më njarë, drejtë policia më borgë, e dyqen e dyte. E pse? Në të është me folë, në respekt. Si, e një pëtë majtë se jetërën. Këtë në lokal, kush du të me i pare, djallëja qika? Djallëja ose qika, kush që lën i pare të tëra? Së është të vërtet. Tash aje pro bontonit, regullat mirë sëllis? Jo, sepse pëse me ma që lirën, një djallë. Se gjuna? Jo. Okej, nëse unë gjuna, atër okej. Okej, djallë me qike këtë hec, ka du të me e du të i farë regullat, s'pëtë një regullat. Që 10 metra dhe Petro mërë, po kun gryja që tërkuj që u përzima atë qetër dhe tje. E që ashtu s'ki qenë? Ose s'ka dalë për i shpisec, gryja, ka rejnë shpet. Po, burit u kujtu që u dalë. U cëllë dhe për mëhalë ku kam rri, pëthet qepet dalë. Qepet dalë tash. Jo, s'ka nevoj për kështë. Kënë këtë prekë, kur një ditë të këthej është ti, i përbuzën nga të gjithë e najsan, kunë ja ki kushtu këtë këngë? Tash, kushe ka zetë kongë nga ona? Po, dhe? Jo. Se të pëlqenë, se të prekë, është e bukër, po? Në fakt, Nexhmia është ajë personi që, njëndër personat që mu më inspiran. Dhe përveç që është ikon e muzikës dhe artë dhe e aktrimis, dhe ka qenë edhe aktore, Nexhmia është edhe simboli emancipimet shëqnisë. Po. Për tëri sa dihet që emri shqiptar është asëcu me sharagji, ose është asëcu me ndonjë titull të punës, dhe vetëm ata që në marë me zdruktari ose diçkatë në gjashme, Nexhmia ka dalë, ka të regu, në për skenat të ndryshme, e jo vetëm në Kosovë dhe Shqiptari, po që ka preka dhe skenat të Evropës, të Turqisë të tjera, dhe ka të regu që në si popull kemi kulturë, jemi popull që kemi vlera. Edhe guzim shme në atë kohë. Edhe guzim shme atë kohë. Edhe përveç kësojna, një kohë kur dhjetë që qëfar pozitë e kam pas gratë, e Nexhmia ka dalë dhe i ka parapri edhe një emancipimi sa e përket parazis gjinore dhe i përket pozitës e gratë. Ka pas shumë sukses. Po, Nexhmia veç nuk o dalë me shajtë, së kur ju që shani. Na nuk shajna, na kritikojna. Po, dhe oke, kritikojna. Nexhmia ka bo slow down, pleasure, aja ka qenë një form e asajna qysh dëshiran me arrit një shëqnit mirë, një emancipu një shëqnit.
Edhe nuk mundi me thonë që ta kemi vetëm një formë, do të kemi shumë. Dikush me formë ashpër, dikush me bot, dikush me kërkon një formë tjetër, dikush në një formë tjetër. Gjithë së bashku me bën shoqëni më të mirë. A kritikon ti edhe Çika? Sigurisht po. A kena pas rastin me lexuar në Facebook-un e çana me pa? Po sigurisht po. Ka plot gra që kritikojnë. Ideja është kjo. Çka do më kpyetje më të vështira? Çështu po thotë regjia. Vazhdo ti. Tam tam. Ideja është kjo që na nuk kërkojna me i zhduk burat prej skenës. Jo, tha, edhen... ki thonë fillim të misionit, ta kuptoj harajsin të ti, po... po, na e kritikojna një mëndësi patriarkale. Po. A që ato ka dhe gra plot. Që e pranon? Patriarkalizmin si blerë. Dhe sigurisht që na nuk e kritikojmë personen, qoftë burra apo gru, po e kritikojmë një mëndësi të tillë e cila mundet me na lanë shoqnin këtu ku jemi ose ma keq ku jemi konë. Po. Kjo ka të bëjmë me krejt ato atë që ka na jemi dhe në që ka punojmë dhe që ka dojnë a me arritë. Në i rast konkret kështu cilat gjestë ose sjellet e qikave të pengojnë, për shembol? Në i rast konkret, është me dojnë me mëndu. Oke, okay, hajde që përshkojmë të narkomania. E din që në Kosovë vlonë droga. Êshtë me të madhe, është me të madhe. A keni marrë në iniciativë që mu shduk kjo fenomen, mu minimizu ose me të ndunë zero? Tash edhe njëherë, se na, okej, okay, unë përveç që jom aktivisë, unë jom edhe analiste, po. Edhe na analistë flasim për shumë tema, po jo bashkë për krej. Po. Edhe njëherë tash që ne kemi fushat e caktume, ndoshta që na drejtohme. Unë mundë me folë, tash po flasë personalisht për vetën tam, mundë me folë, mundë me kritiku, mundë me dhonë një kontribut, nëse dikush prej organizatave, ose prej aktivistëve, ose prej institucioneve që e ka në domenin e saj këtë qështje, me reagu. Mirë po, nuk është që une ka qenë fushëve prej Miami me u marë detajisht me këtë qështje. Mirë po, sigurisht që nëse kërkohet ndihmë, nëse kërkohet që na me dalë dhe me përkroj iniciativa, normal që po. Fatkeqësisht, kemi shumë vajza të reja, tash sidomos të shkollës mesme, që po përfshihen gjanat të tila. Dhe që ka më pengonë mu mas shumë të është kjo objektifikimi, sidomos i vajzave që janë në shkollë të mesme, që ka në kuptoj me objektifikim, me mënyrën e veshjes edhe me make-upin edhe me ngjashme, që po e te kalojnë moshën e tyne, po e te kalojnë rëndësinë asajnë që ka duhet me fokusu qikat. Që ka duhet me pas prioritet. Dhe nuk duhet ato me fokusu, me kanë vetëm me u marrë me çështjen fizike, me pamjen, me u drejtu vetëm në këtë rrugë, po pa ajo duhet të investoj më shumë të në të ardhmen e saj që është edukimi, shkollimi, ta ketë një punë të mirë, ta ketë një jetë mirë, dhe pastaj shkojnë edhe gjana tjera. Edhe mbikëqyrjen, piquim përkrahen e prindërve. Mi përkrah edhe mi mbikëqyrjen. Me gjithatë jemi... Edhe vajzat edhe djemët. Këto, nuk jemi të dalën, pa tjetër. Sepse prindi ka përgjësin dhe i fëmis. Në moment që ajo është në moshës të mitur, gjithka që bën fëmija, normal që i faturohet prindit. Edhe prindit duhet jenë të vëmendshëm edhe të kujdesshëm, që ka porisin, që ka po edukojnë, edhe që ka po qesin të armën dhe që ka ka me kanë në këj vend. Cila ka me konë shëqëria, sepse varet prej trimve tonë dhe trejave tonë. A pëtë bëhet shtrajt Instagrami? Për? Po, pa tash për Instagram duhet në shku mi bleni setër shtrajt, mi fruj busë, atë kushtoj 2-3 minutë për një foto. A nuk bëhet shtrajt ty? Mu jo, se shumë rralë pustaj. Okej, që sa s'ki pasi zotnije? Si unë, për shumë? Kur? Kur? Kera parë që përshë një zotnije t'il fa. Sepse në nivelin të ndë, shumë zarë është me arri, këtë besim. Tu më thonë, kjo ka kuptu që unë një mbudal, që 100 herë o ka ma cilë. Ti shë që s'pë marrë vesh. Marrë vesh, a duhet me thonë, a duhet me thonë direkt, a duhet me pritë me marrë vesh? Direkt, përse nuk ka nevoj me hupë, se që mi bërë rrymen indirekt, shkonë ma shumë tele, drejt, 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 pandër të lidhë shkurt, po pra, pandër të lidhë shkurt. Masë janë e duhet, që ka marrë masë. Zonë, si analiste, masë i him që atë, kush përmëndon një që jenë ju analistat, ju kreti dini, a? Vjen doktore ju dini për shka me të folë për gastro, për pulmologi, për... Vjen politikan ju kreti dini, vjen artist ju kreti dini. Ku keni kjo që shkollë ju analista? Ku keni jo që përna të regoni që na kreti pëjdina? Ju e rluni rolin e kret temave. Po përshëtaj në analista. Po në përshëtaj ju e dini popli që e halë dhe i bërni, apo? Po përshëtaj normal. Ka sa para pa paguja atë, jo shumën, po kush për ju, thot ju vë dil një shani? Shani. Po ju, pa pare ju nuk dilë një atë. Normal. A për ka telefonat e para emisionit? As hoxha, as prif që të shkojnë në gjami e në kish pa pare. Jo, hoxha shkojnë në gjami, prif të në kish. A dytë shkojnë shtoa?
Dronë kanë ardhur. Po, kështu që zoti të na shkojë mirë në veti. Jo, çka kemi vlerën më të mirë si popull. Po, veç diku është aty, disha thonë toleranca fetore, kanë shtikit fjalë armiqtë tonë kanë shtik tolerancë. Ka tolerancë, do prej ma jemi shqiptar. Fjalën e kanë për shef. Se shtin fjalën tolerancë, që masi kohë. Se kemi dallime, po hajde jemi të toleruar. Jemi të gjithë. Edhe, domethënë ju para fillimit të debatit televiziv, a pa ka telefonata që kjo për tishe? Jo, a pe pini alkohol aty se ka në përdo të tasa, kumë një që ka alkohol, jo. Aty mu doksi uj? Jo. Mi qita ato të qajt ka mu milë kishe, jo, pidi filtere, a për këtë një shina? Na jemi, na jemi analistat pavarur, gjërë. Të pavarur më prej? Të pavarur më prej. Prej kuj? Prej edhe prej alkoholet, si do mas. Nuk kemi varësin dhe alkoholit. Kini preferenca. E vendosin për shonë shumë për të shonë e për Facebooka? Jo, nuk për shonë, për kritikoj. Për kritikoj. Unë i thamë që se shonë punë është më së lizgatë emisionin. Sepse vendosin e ka pushtet. Vendosin e ka qeverin. Dhe na duhet me kritiku ato që e ka pushtetit në mënyrë që me boa punën sa ma mirë që është të mundshme. A, ki kritishojt edhe... Kritishojt edhe Ka në ekipë për zemë, unë i kom irit tonet, njësoj. Tash, momentalisht për partit? Po. Jo, së kam për zemë rast një. Vish pishon Albinin, se pishon... është kryeministër, për kritikoj, kritishoj. Për kritikoj, se për Albin në me qëtë fjellë. është kryeministër dhe përgjësia ti është me amadhe se kritikjerve. Po, vish, pak si me pasion, pi kritikon. A i kritikon edhe këto ministre, se i ka të ministra i, a i kritikon edhe ministret gra, që? Ministret gra, po. Po? Po, pa tjetër. Pa mon me emën, bi emën, tu që kështë kështu? Po, a? Edhe Vjosa Osmanin e kritikoj, edhe kam kritikoj. Cila ka qenë kritika ju të ma ndryqme që ka për të mbajt mend, ndaj Vjosis? Në fakt, për të mbajt mend, nuk mundet me mbajt mend, se shumë për i kritikojnë, a mirë po, unë kom pritë që Vjosa Osmanin ka me ba shumë, sepse ka qenë shumë e zëshme sa ka qenë e opozit, dhe kisha dash që një gru tjetë, ashtu si që ka qenë Vjosa në opozit, tjetë edhe në presidencë. Tjetë më këngullëse, tjetë më zhërmshme dhe tjetë më vendosë. Po, për herë, ka i qëtësi e ka, për ka 2-3 asë në një tjetë, shumë e madhe. A ta mërmene, zonë, së normal, analiste dhe i sa jeti i gjithdishme, a ta mërmene që bënë e Vjosa Osmani, qështu? A kina ide? Kjo është jashtë domenit analizve, që të hala se kemi dubi me mendu. A të se tonë me na mundon ka e hu? Ta shë tutje kemi mendu edhe këta dhe me komentu. Albini, shëta bërme, a kanë Albini në i gjestu? Jo, Albini është perfekt, në osko shantë. Ja, ja, ku është perfekt? Ajo është i pagarëbushëm, ajo është njeri perfekt. Albini, ja? Po mu e se po Albini njeri, Albini nuk është njeri. Kanë kalzu shok të veti na që këshin në Albini është i veçantë. Teza kështë qënë njoni, ka përme në drejkë të sharapa, me i va. Ska, kështë, Albini ma spari nuk rrën më njerëz. E me shka rrën, ai? Ai është i veçantë. Që që saron, e kë, e, Abdijiku se e pashë të lumë të ri, mu kujtu lumë i ri. Abdijiku opozit? Opozitën e kemi ashtu si gjithë në pozita. Po? Po. Gjatë akon që ashtë të vesh? Ja, ja, ma e rëzë ka qenë. Po, dhe kjo pozita kërë gënë dikur. E, qështë ka da është të pozita? Ata, po. Nuk e di pëse e kanë hubë argumentin moral për balve, dhe ndosin dhe asësis po mundëm e këtë. Ja, kërë në konë ata kishin qef kërë këta vetë vendosja gjushin gure, tinkar, plana, molotova, kishin qef atë dhe me këta shep poplej sa të këshion. E, në fund poplej. Ta shërë dhe këta, katastrofë, mësve. Ja, s'po mundet me dalë për opozitarizme që është për libe të ndosja. Dhe të ndosja më të mire në ka opozitën. Po, dhe? Po, të ngush me... Kretë pun të t'ja kryo opozitën e të ndosjës. Të ngush me sa e donë ata. E, më bëmë të afru nëj post për shemëllën në vetë vendosja. A kështë e marrë me knasësi të veçantë, apo këtë atësi të zakonshme? E kështë e marrë pa knasësi. Pa knasësi? Jo, varët. Nuk është që jakum si politikës, nuk është që kam në interes në shta politikë. Nuk i di në të ardhëmës, varët qëfar ofertë ashtë kanë. Jo, nuk i di. Tash, ideja është që qka mundemi na me ofru edhe qka mundemi me shërby, qka mundemi me kry punën më të mirën, cëla është puna më e mirë që mundemi me kry, edhe varët ku kishë mundemi me kanë zana me dhe në kontribut. Kushtë ministri shëndëcis, në është ta më mirë shakonën e sa ministrat që i ka pas. Edhe pëse s'kom lidhe kështu me shëndëcim, veç, diqka kësha po. E po, pëse? Edhe tash viti, a u ardhar beni? A, po, kësi po më dukës. Po, shova nuk, kësë ardhë ma herët, mendila s'kish pas gjithë. Po, la. Te se karol mendila të të shisë. 4 muj, me prit mendila, apësha. A, shkujtove dhe du të përgatitin. Jo, 3 muj, 7 dhe të ka qenë. Du të me dali përgatitin në skenë. A, ma, nuk kuptova pëse na iku që ai minister.
Ej, shumë e takova, s'po me kalzu se mas ne thuni, edhe ti përshkeshin qasi vena. Në aeroplan, bre, takova, dhe bona i gore, i thash, maj me që minister ti, tha, pse thash, i ke bevakt. E ku vjetë shuze? Kem delegacion në Amerikë, kisme të përshkuar. Jo, ma, në përshkuar, Amerika... Jo, ai ministri vishtë në Amerikë, shkërke, për ata përshkuar. Jo, më rëdojnë ka shetit u knaqej. Ja, po, sa, ministre, ka shetit u knaqej. Se u arto ka po që i në krejtë smut, u i, me pa. Si, adi, hullumtim ka bo. Hullumtim. Përshkojnë Kosovë, ju, si trend krejtë, shkojke, e në Greqi shkojke ti, bili shkojnë në Anglija, në Amerikë. Ndiko tjetër, kësërë, deltat ma larkë. Se që të parë jena në krejtë, Balkan mo. Balkan mo. Do të spëtëm në kanëzu që ki përmeb një porosi para emisionit kuj mi qëpu. A këni këtë vjene, a ti qëpojim? Po, e kom një. Qështë i ki poa që të vjene, a mi qëpu? A, po, interesant, a dhe ta godasim fort. Po, dhe? Po. A pishështë që... A një kanë drejtë vrëve një qëpu, pësë jo? Jo, bre. Edhe analistat këtë dalin dhurë me qëtësu, po, në argumente, ju me përlo. A e kolë e shenë, këta, mësëm shtimi, ashtu nëjë fjellë, fjellës analistë, nëjë shkronë. Po, e shtoja, mësëm se zvotë, nëmi. Jo, mu i më edhe mi shkurtu. A jo, jo, nuk në firë, kërkush nëjë në analistat pavarëm. Si do mosë, unë jam këtë pavarëm. Po, dhe përshi është të aty, bëdu. Kushtë u kujtes për lukën të në sonde? Vetë. Veqë kom dalë, që është që shkesh për i punës e qera drejtë. Po, dhe veqë ki konsiderata, po, nuk... Ku shkojnë në për emisione, që është shame vesh, tek me vesh. Që se edhe me fund ma fiston, që shkojnë mini? Me mini fund. Po, nuk erda se po është këta vullinë në këto. Okej. Ta është edhe shkëndon. Okej, që është reagimi e të kurishen për shemën në për televizionin, në për emisione, që dalin disa gra, që si veshje. A është në regull, po jo? Në fakt, mund vjen kaq që komentohet binë sy gratë, dhe komentohet vesh ave që grave. Kështu dalë edhe që të thërë edhe të burat, mështë të mërë. A dalë njërë të burat, në të gratë. A dhe të burat, a ki po sahat 6.000 euro, mëm unaza këtu. Mund pengon, kur nështë ta në emisionet të ndryshme, që kanë cilin do emision, që shkojnë me gjompera, me majica, edhe nuk i ndryqin pjohë. Edhe me mongë shkurta, këtu. Ose me mongë të plafi. Shumë e pajershme për media. Me plafën televizion. Duhet me respektu publikun. A është që është të nuk u banë marë më pa, u mytë ato e thonë, nuk u banë më pa, shqipë e thonë. Se kështë të këshurë safi. Sulaki. Perfekt. Këtu? E banë më pa, bre, po në televizion duhet pak më pas. Po s'banë dhe në televizion, s'banë. Gjëmperin me veti, mongë shkurta këtu. Plafin këmaj. Që që shme keshën qikat, që që su bo me dalë, edhe qikat që është të modë, se këmë ditë sa plafi, në këshën pak. Zanë, ju kemi afru gati fumi se emisionet me mësafirët bajat që më shkojnë shpejt. Po, përshë, edhe mojnë me në shumë. Po, pra, të zbom skandal, i kom disa fotografi, ma menë që atë fotografi që i kemi bo, si screenshot a fotografi, që kemi thonë, shumë ka pas reagimet e rasti gjaka, pra sonë të jemi me Zana Avdiu viz Gjaka. Djali shqiptar, sportist, i shëndetshëm. I bukur. Pare, sa dush. Po, sa dush. Shakiti që i qëtë kajdati. Mësa puna dhelp, nësë të teme s'ka ndodhë puna dhelpërës. Kjo kritika mas shumë të që mu ka dhonë. Zana, për shemë... Nuk e kom njohë drëvesim? Ja, ba, ja, kuptova, unë e vishë të shkë ka pak u bajbar. Sepse, ndoshta, me pas njohë, ndoshta, ishë këndryshë. Zana, vishë si gjest, në sonë të me bullë, në rritë, në i gjest pali, dhe kemë njerë në adonë. Me njerë në Facebook i qësë. Po, po, kjo është inspektore, përgjithshme. Tani duhet me thirë prindjet me më kërcnu, dhe shkam pak ma gjatë, Ma e klikunja e konë, edhe që si e të bo presjen, për të kalzej, hera 7-8 që je ka abuzën me gjinin time. Ta është duhet me ndru pak qasjen. Po pra, gjatë natulit. Gjeve vesh të bura, ta është pëse unë a gratë pak. Po mre, mas nejna... Të me e klikunja. Që kjo konë, ma, hajtë spikar ma qëta? Ja kiftof edhe luftës Ukrajines, pishëllë në maskën që pinë gjatë. Ma e klikunja ndyja e konë, a? Ma e klikunja. Shka i ka fletë bërë, për rastin e granitet e posë, puna granitet. Në fakt, për rastin e kërcnimeve, sepse fokusi i medjave të huaja ka qenë si ka mundësit kërcnohet një aktiviste që lufton për drejtat e njeriu, që fletë kundër rastis, kundër dhunës, të kërcnohet me jetë në një nga shumica e shoqërisë. Sepse komentet kanë qenë masive, 7.2 milion komente,
I kisha pas marë, në flitet është fjala për faqet zyrtare. E qëtu kur je dalë me granitin? A veç e veç? Mondiali, a, botërori 2022. Po. Kjo është, kujna kjo është, italiane për do këta? Kam përshtimi që italiane për. Po. Do më thonë edhe në përkrejt gazetat botërore. Krejt gazetat botërore, deri në New York Post. Që i kemi disa, që i kemi bledh. Në qëka në gjashme. Kësho që kjo? Kjo për mduke Derbel në. Kjo është gazet gjermane, kjo është një gazet kurier, apë mduket? Kurier Berliner. Po, okej. Aja du të me konë. Që të të piskat granit i mirë ta ka po, që të kja Blik? Blik, kjo është një gazet e madhë. Shka ka shkru Blik i për më interesan? E kam pasë në fokus të asajna se problemi i kretë gazetave që e kanë cek, ka qenë, fillimisht, pse ka qenë... Po, që që ka pasë qasin... Pse ka qenë në mes katër burave e ullën, sepse nuk është dashur të jenë katër bura. Bliki ka fërë qashtu, apo? Bliku dhe gjitha gazetat, okay, sepse kan... ka qenë atyre a njëtë paka shumë e shkrimeve po, që i kanë shpërnda. Zon. Dhe tjetra ka qenë... Se thret në telefon babai gjakës. Si ka mundësi që të kërcënohet live në televizor. Po, sa dush aty kondush si do të kemi bërë shtrat. Blikja ka pas një shkrim special a çka të parë si ka. Ka pas një gazetë tjetër gjithrane. Që nuk më mja shi fillojmë rën asnjëherë që kum dhan edhe intervistë për atë gazetë. E bëse që e keni edhe... Po, sa që gjojmë fishë edhe pak shtu të Blikim, du më najtë. Bliku e ka pas shuasen... Ka kontaktu për Blikut, për Blikit? Zakonisht prej krejt gazetave që më kanë kontaktu, kanë qenë krye redaktorët. Nuk kam pas... Edhe këtu, edhe në Blik krye redaktorë, ja? Shka konë Zisran, Gjerman? Po, sigurt, Blik. Po, nuk ka, e di që ka doa një fjallë, që unë atë ditë nuk e kom ditë në emision, ka doa një fjallë që ka krye redaktor sërbë, dhe ata e kanë demantu këta që nuk ka krye redaktor sërbë. Jo, vishë përbes, okej. Jo, s'ka. Hajde të tjetra, shka të theshin këta krye redaktor të gazetave? Po, pyqit, si ka... Qasja ka qenë? Qasja ka qenë totalisht si ka mundësi që të bëhet një kërcënimi tillë dhe të linqohet masivisht dhe të kërcënohet një aktiviste. Okay. E cila lufton kundër dhunës, kundër vrasjes dhe të gjashme, kjo ka qenë... Reagimi jëtë të ndaj, nëse ki folë edhe privat me këta kryedaktorët, që e të ishe? A i theshe që shtojnë anë nakë, anë apodon, anë apise, anë aposhtë, të të përna hekë pavarësi. Asnihar, asnihar, asnihar. Që e të ishe? Në faktun e kom thonë një intervjistën dhe ato që ka kom pas me i thonë një intervjistë i kom thonë dhe kom spigu që nuk ka të bëj asë me qështën e gjakës, asë nuk ka qenë personale dhe ka qenë kritik ndaj shoqërisë. Mirë po nuk është që aty në që që kom thonë, nuk është që ka kërcnim masiv, është një numër, një piesë e kërcnimeve, normal që unë nuk kom ujtë me i muhu, sepse ka pas arrestime, ata nuk janë që unë kontaktuin vëqë mu, ata e kanë kontaktuin dhe institucionet e shtetit. Ma dje, gazetet që patëm ma heret, ajo Berliner, kanë zjerë dhe komente në për portale dhe i kanë përkësy, dhe i kanë qitë në gjuhën e tyne dhe ajo e bënë edhe një koment në gazetën e saj, ku thot që duke parë komentet seksiste, sulmet seksiste ndaj zonës, të cilat si cili koment ka një element të sulmet seksual, dhe që kritika zonës tjetë e vërtit. Kjo keqë për ne është? Farkësisht. Po veqë, a të ndëjshemi... E kam zonë intervjisen dhe sigurisht që i kam... Ja mundu të them në formën më të mirë të mundshme. Dhe me mbulu, po nuk e që ka mbulan në këto rrethana, kur 7.2 milion komente, besim. Dhe ata nuk kanë me nevoj me marë komentet prej meje. Ata hini marë në për faqet ndryshme. Dhe fatkecia me ma dhe ka qenë që shqiptarë që kanë komentu në për portale të uaja, për shumë të Blik, për Besan, ose të tjerat, të cilë kanë mundu me argumentu në formën e tyne, dhe ka qenë tipik kundër asojna që ka thret bashkimi evropian, cilat janë vlerat e bashkimit evropian, dhe që e vërtetojnë fatkesisht kritikën ta. Po, veç të ndërkoj, ki përmendën edhe Rita Oren, e Duën, e Beberegjën, e këto që je nga i njëti popull. Sigurisht, po, dhe fakt tash pas kësojna, sëpse kjo është balina e gazetës, cila është edicioni veçant i së djeles në Zvicër, dhe kjo ka qenë balina e asoj dite të se djeles, që kam dhënë intervjistën, dhe tash jemi në përgatitje që një reportajë se si është jeta e një aktivistje në Kosovë. Edhe që është do mi praqit Kosovën? Si, paj tash që është veç jo ma mirë, ma mirë si që është pak. Mirë është, nuk është që jemi kaqë, kemi përparu shumë, kemi esë shumë, kemi njërës mirë. Nëse i marrë ishe komentet, sepse në një televizion një mision tjetër që isha, ata i këshin zjerë, unë nuk i kam zjerë. Dhe përqindja komenteve ka qenë, dikun rrëth 49 ka qenë komente negative edhe sulmuse, rrëth 20-26 kanë qenë neutral, asë në anë tjetër asë kërgjohë, dhe pjesa tjetër kanë qenë pozitive. Që për i bjanë ma pak? Që për i bjanë që
neutral, 60, po, edhe ma, ma pak ka pas negative. Prandaj, nuk kemi pse ta paraqesim Kosovën, që gjithë mendojnë ashtu, gjithë sulmojnë, jo, dhe gjithë vrasin në vrasin në dhullë. 41 plus 26, boj gjatë 7, për në mesin e 33 negative, po, pozitive, këto, që mi bje ma shumë negative. Këto që janë neutral, nuk mund të mi me logarit në negative. Jo, në zero, për logaris. 41 po, tha, kanë shojtë. Po. Edhe 26 neutral, bojnë 70, jo, po gjatë 7. 33 për bjenë që të kanë mbrojtë. 8% dvotave të vyjnë ty për medalë kënej. Për medalë kënej. Po, nuk është për me për zanën, është për qështë do të paraqesim Kosovën dhe shëqërinë kosovare. Po, pra, dushme pas këtë test. Po, në këto media, po, tu e di që edhe këta janë gazetarë, e duke unisur nga analistët dhe gazetarët, jo, ki kujdesin në qëllimet e intervistave. Ne kemi një detyrë. E kemi që të paraqesim Kosovën, fillim është ashtu si gjështë, të pësës mundimi me rajtë. Po. Mirë po të paraqesim në formën më të mirë të mundshme, të asajna që ka na mundimi me paraqitë. Po. Ajo që ka thejë edhe në gazetarë dhe kanë qëllimet të tyne. Po, pra. Sinqerisht, besim nuk kom pa qasje ma profesionale dhe ma të mirë dhe ma të kujdeshme se sa Betina Weber, të cilës unë i kam dhënë intervistë. Kuptohet që këta janë profesionale, mirë po. Në mes të gjitha intervistave dhe gazetave botërore që më kam ftu për intervistë, i kam dhënë Betina Weber nga gazeta në fjallë, që është gazetë zvicërane, për shkak fillimisht që ishtë një gazetare e jashtëzakonshme, një profesionistë e jashtëzakonshme, edhe pyetjet e saj nuk kanë qenë as pak tendencioze. Krejt asaj që i ka interesu jeta një aktivisti në Kosovë, dhe me folë paka shumë normalet dhe për rastin. Mirë po, qasja asaj ka qenë jashtëzakonisht të kujdeshme dhe as pak tendencioze, mirë po me nxjerr më të mirën e mundshme, edhe për një shoqëni edhe për një vend ku jetojmë. Unë po të kuptoj shumë mirë ekip, po me gjithatë të do të më pas kujdes se ti e nje, sipas si profesionist, po ne nuk kemi duhet kemi kujdes, duhet të punojmë që ta paraqesim Kosovën në vendin më të mirë dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Jo, më drejt. Po jo, mi shojt Kosovën me qëllime për më ngrit vetë. Jo, jo, na jemi. Jo, besim, nuk kemi qëllime me më ngrit vetë me shojt Kosovën. Unë e përgjë darasë të thash brezon, se s'pe t'akuzoj, së du me fletë në burgë, vla. Më mirë. Që këmë e me fletë në burgë, dhe kemë fëtë hajde. Rëdahat. Dë besim asë janë? Jo, nuk e shojmë Kosovën. Qështu pra? Kritikat nuk janë shojmë. Na shojmë që të kritikojmë që tu. Kritikat, kur të japë një vendi, një shoqërie, kundër një fenomeni, është për me ndreqë qa shoqëni. Me ty jam. Dhe janë qëllime të mira. Dhe asëse nuk duen të shihan si qëllime që na të përfitojmë edhe dikosht në ngritët, po si qëllime që ta qojmë për para vendin tonë, shoqënin tonë dhe njerëzit tonë. Më shkajmeni a zonë, pedi që ka pak pëndrym një njëtjetër, po s'ka lidhe, bo në nërvas pak shiku, si lejnë me folë, po jemi dytë kësi që... S'po të rriqme. Zonë, më kam pengu shumë njënës që kanë marë letrat e një shtetë evropian tuk e shajtë Kosovën. E vërtet është. A që se... Kemi shumë raste, madje besim, unë kam qatë shumë komente dhe më thonë, pëse s'po shfrytëzon rastin tash me dalë se të eki mundësine artë. Kanë bo plëtë. Mu më thonë. Kanë bo plët. Mirë po, unë kom pas kërsime dhe ma herët dhe nuk e kom shfrytëzu këtë mundësi dhe nuk ma merë mendja. Unë e me dalë, me shfrytëzu një rast të tjilë dhe me dalë me jetu jashtë. Unë mund e me dalë në forma tjera. Po jo me shfrytëzu këta, sepse është i margjë maj keq që mundi me mja dhanë Kosovës. Mu më ka ardhë keq për komentet që i kam ba. Jo që i kam ba ndaj zonë avdiut. Po për ata që ka kanë shkru medjat, dhe në hi kanë zirë me gjatë. Mu, këm pas rast të atashe me kërstim, ma kanë pas bo, me bo me ardhë me një shtetë evropian, për që ati shtetë, me bo me ardhë të mysim, tha Dajak, edhe shkova. Ke pak hajgorë kësi jashtë analistave. Kontra ke zanë. Edhe nuk shumë. Muna me të kërku fali. Ti tha këm pas kërstime këtu për medalja zilë, tha shkohu këm pas kërstime, më kanë kërstime, aty me bo me ardhë pysim, dhe po dure me në Kosovë. Kjo ka i gare, e dyta... A jo, ideja është mos me shfrytëzu situatat të tila, për medalë, sepse, besim, kush e kanë drejtë Francën, kush e kanë drejtë Zvicrën, Gjermaninë, Italinë, edhe vendet e tjera. Kush pëthu që kanë ashtë? Po njerëzit e vetë. Edhe na kemi obligim dhe kemi borç dhe kemi detyr që ta ndreqim të vendin tonë, pavarësisht sa mundet me konë sfiduse, pavarësisht sa mundet me pas probleme, pavarësisht sa jemi të rezikë. Shka duhet këto? Një shtetë serios, jo diktatorial, serios. Serios. E përkron
të përkrahen edhe ty kur të kikë si iniciativa edhe të këshillon mëse paraqit Kosovën keq. Edhe një shoqni e cila po nuk mundemi na me paraqit mirë ose keq, sepse zonës nuk i mjafton vetëm fuqia që ta paraqes mirë ose keq përderisa ai ki 7.2 milion komente. Dhe ato komente i kanë bë njerëzit, nuk i ka bë zona. S'ka lidhje me zonën. Dhe ajo çka mund të flas unë mund të flas si aktiviste që gjithmonë kur kam dhënë intervista për gazetat jashtë Kosovës, ka qenë fokusi që ku kemi qenë, dhe ku jemi, dhe ku podojmë shku. Po. Dhe nëse e merë bën një krasim të tilë, në dalim që kemi ecë me hapat më dhej. Dhe kemi ecë. Sepse një Kosovë në vitit 2000, në Kosovën e 2010-ës, ka një shekull dalim. Një Kosovë e 2010-ës, në vitin 2022, ka një shekull dalim. Ka mujtë, prandaj, dhe pas një milenium dalim, së kur na të kishim ma serios në punë. Na e diskutojmë problemin më thjeshtë në prasë mirë në emision që zhvonohemi në punë. Do të thonë se kemi një respekt ndaj punës, se vonohem na. Se se bëjmë hesap që kemi. Nuk e respektojmë. Nuk e respektojmë. Kemi halave dije të shtetit, halave dije të institucioneve, halave dije të vendit. Na çito sa në krejt. Na halave shohim që shteti na ka na si duket e kemi hala atë ndjenjen që jemi të okupum, jemi nuk është vendi jon, dhe të marrim diçka të çojmë të shtëpia, ta çojmë të fisja, dhe kjo është në kuadër të asaj na që njerëzit e përdorin një rast të tillë me dal me jetu në vende të tjera, sepse nuk e sheh Kosovën ndoshta si vend vetë, nuk e sheh ndoshta si obligim që ti duhet me punu për atë vend. Ti duhet me zhvillu atë vend, dhe nuk mjafton më çu me ik prej Kosovës dhe me lan Kosovën në një gjendje të tillë dhe shoqërinë në një gjendje të tillë, sepse përgjithësia është jona e përbashkët të gjithë neve. Dhe nuk ka marrë as francez as italiane, as gjermani, marrë me në regullu neve. Ajo dihet. Po, na duhemi me dhanë maksimumin për këtë vend, edhe me vazhdu me institutje dhe me zhvillu. Me, po pra, mi dasht, tamon, qysh reagove në rastin e asaj grus që e rëhen ato 2 qika, 3 qika? Kam reagu fuqeshëm si ndaj gjithë dhune tjetër, si ndaj që ndodhë në Kosovë. Qysh shepa, qysh kënë si të zanës? Mun vjen ka që brenda institucioneve shëndetësore, atu ku duhet të shërohen, atu ku duhet të jemi sigurt, kemi një dhune të tjilë. Mendoj që kjo ka qenë një dështim i madh i shtetit, sepse njerëzit fillimisht duhet të mbikëqyr institucioni, duhet të mbikëqyr shteti, dhe mun vjen ka që në institucionet të tjila na kemi pasiguri. Ato vajza nuk di si janë rekrutu, nuk e di si kanë mbrit jenë deri atë, nuk e di cila ka qenë periguda përvojës tyne, edukimi tyne, që tjene atë gjendje. Dhe pas asaj ngjarje, na patu ngjarje të tjera në institucionet të ndryshme, edhe shëndetësore. Edhe pak, qish reagove tash ndaj portaleve që e shfejzojshin e kështë përdorshin tash këtë rast për me priu lajmë me klikimet të ndonë? Video kër u shpërnda, nuk po ki qare ka njerë pa i shpërnda do video ose do lajme tila, sepse presioni medial, kër vosht i madhë, reagimi institucione për shumë i madhë. Tu ka duke një tendence portaleve për që shë kanë zakon me më të nash pak në tragedin, e kanë qatë detyrë, për të bëthara, po? Jo, kras asajna që me edhon lajmen, normal e kanë edhe interesin pak të kritikin dhe financiar. E tashi, ata mërën edhe që ka mujtë në e kush para me e mi thirë, minirën që tonë në emision, se djelën e vetë e kam shokë të ngusht milotin. A din që e kam shokë, se din, se di kërkur, se kom përmen në kur, se nuk duhet bu keqë përdor tragedit për me kriju klikim. Jo, nuk duhet bu keqë përdor. Milotin, milot, në unë e kam shokë të duhet me pas shumë kujdes, edhe mediat dhe portalet, se që ka përshkrujnë edhe si do mas me tituj. Për shumë, në tash një rast fundit e pash, titullin e këshim bo, e ndohë nga burë edhe për një gru edhe e linqeshin. Duhet me pas shumë kujdes në qka po promovan dhe qka po nëzit. Shumë shpesh, titujt e medjave. Sidomos disa portale të cilat nuk janë portale të mëdha, nuk janë media kryesore në vend, luajnë me tituj dhe e provokojnë masën që të kërcnojnë, që të shajnë ose të komentojnë të ndryshme. E portale të mëdhaja, qëshin botë të mëdhaja? Qështu? Po mëne që një portal botë i madhë ose një media botë e madhe me besueshmëri. Po, ajo është periudhë e shkurtë, në mundësh nështë amra në një viti me arritë që ato, po së mundësh me imbjetë të tregut. Për me dështë, në me marë sonë të unë e ti klikime shumë në kundut të skandal me bo. Po, me fojnë, a i fjallë të rande, me u përla pake, me u shua pake. Po, po, besimi, në fakt, Oksigeni është një prej emisionave ma të shikume dhe ma të besushme. Ja, ja, ja. Jo një prej, ndosht në ma i shikume dhe... Qa është to, ja, kënjë zbuk fil. Për arsye se të besushmeriz, për arsye që s'ka pas skandale dhe i kam bjetu, ka që gjatë ku, unë më herët të regovan, ndosht në ma herët, ku para se mi fillu emisionën, në kom qenë 13 vjeqë, kur ka fillu emisioni pari, i presingut, viti pari, i presingut në falj. Së ka di shau ka fol, be? I Oksigenit. Që shau fol? Mu ka po presin kryt, unë një analiste presin këtë, so. Kështë që i Oksigenit,
Dhe ka gjatë me mbjetu medjave dhe me konë me shqipume dhe me pësushme, veç puna mirë dhe... Të po ashtë parës ko erdhe me Trabant, kjerën Trabant, a ki? Jo. Shfarë ki? Kar. Trabant nuk ka si që e ka në hongërë thitë në gjëti. Jo, jo. Jo, si, ma di, se dhonë në trolava, për ti di kjera si ti që për përzinë emisionet. Po, ta shpoj... Aha, okej. He, he. Ama, ta shpoj ndroj kjera shumë për shetaz. Ani, mi ndru kjerat me gjithë shofera, vish, kjerë. Jo, shkjerë. Se vo zipi vetë, unë jëmë shofere. A, jeni të knashtë, e? Nuk ka që ja lash. As nuk ma la, po... Shone pak ma vonë, nuk i dhjetë. Bo va ki ka marrë që kem ju bu kafe, që e ju vështu. Po, si dhjetë. A ki nevoj për shofer? Shofera? Shka të më thonë kja? Kjerën e kom automatik? Unë jëmë shofere shumë i mirë. Më ma hup kryt në e ka, se ju qita ku... Po që kjo qëllime? Me eliminu një burë. E, di une, një burë, që është një burë, pa di qëfar burë jo më një më. Një burë të mirë. Për din pra, ku me ta marqete bërështë, do është aha, ati shokit, për shemëll, së përdu mishë për la, asë ku gjohë, këtë vishë realiti, kërko është si apremen ati, që ati më njënës djallit asaj Zojës Gjakovës, këj Miloti, për shemëll, e më një familje tjetër, ekstra, në Gjakov që se nxekë kjo heqë kush është e familje. E ti hype në qasë, po du mi mbrojt, po zhejke lëkërëre. Atjere, rasti tjetër, shka patë që kjo që e kapen qatë finë që e qëtë një ashtë? Shumë keqë që pash bashkë ndohalim i pak të familje e asaj zonës që është dhënu. Shumë keqë sepse i kom pa komentet edhe linqimi ka qërë shumë i mandë dhe familje soj. A një loj moralizimi i keqë, a pse duhet jetë aja të. Po për qka egzitojnë këtu institucione. Dhe këto institucione janë përmirëqenjen e tjetërit, përmirëqenjen e personave të cilët si do mas kanë probleme shëndetësore. Dhe ne nuk guxojmë ta kritikojmë një familje të cilën në fundi duke ja dim edhe çështjet dhe kushtet dhe çka do të jetë. Dhe ka qenë, edhe kam thënë më herët edhe një status edhe kështu gjatë intervistave që njerëzit që moralizojnë, në fakt janë më të pamoralshmit. Kështu që familja zonjës nuk ka nevojë me undim faj, zonja ka qenë aty, sepse zonja ka qenë në vendin e duhur, mirë po faj duhet një jetë edhe shteti, duhet njën edhe punëtorët edhe udhëhecit e asaj klinike që kanë qenë aty. Unë për kundra zi veqe përmena si një rast që thash kush ka bujt për marë para me atë grunë intervjiz kërkush heq, po së kumë dasht sepse nuk luhët me këto sene që e bo një pjesë dërmuse e medjeve. Marë e denushme është më zvethone është kjo punë. Duhet me pasë kujtës, mirë po nuk mundemi me muhu dhe pak rolin e mirë të medjave që po e kanë për gjana ndryshme. Për shambull, në shumë vrasje, shumë rastet ndryshme, nuk po reagon shteti dhe të madhe po e bojnë medjat. Po, mes mi kalzu me këzimbe, unë e ku pasat dhe raste në familje, kanë paracit rastin e vdekës si një darës në vishë me marë klikimin e me temen. I marëshin shka duhet. Sepse nuk duhet me lëndu tjetërën, nuk duhet, sidomos me dhanat, ato që ka shfaqen. Vendi, shtepia, dhona, ndryshme, familjarë, këto nuk uzojnë asesime o ekspozu. Duhet me pas kujdes, mirë po... Që shkallove, sonte? Perfekt. A për dhime të që kime shku pikti fra emisioni, ku me ditë ku? Vala, me vazhdo dhe një adi ori, shkon mirë emisioni. Emisioni? Po, emisioni. Okej. Në i pyqe një se kanë ta, ose... Sa jemi me po? E hapur. Pirshojem se gjina. Se jem ka janë të i përnu truni, ju kanë zetë truni, maqina. E hapur për pyqe kushtë do. A di nëjë poezime, në thonë? Jo, në nëjë. Këtë provu në e njërë. Këtë nëjë hobi, zonë? Kom hobi. Qëfare? Notin. Notin? Moshe? Pastaj kom hobi... Kraul, shpin, butterfly? Gjitha. Pastaj kom hobi hiking. Që mi marë malin, a? Mi marë malin. Zonat e malit. Në mal. A din kuptimin e mënin zona? Po, mitologia është parë. Ahi, lezu bile mrizin e zona vetë. Ha? Mrizin e zona vetë. Fizës Fishtës. Po dhe? Në fakt, ato është dhe personajë në librat e Fishtës, ka qenë dhe personajë Zoga. Dhe unë kur kam lindë emrin, e kom pas Zoga në fillem. Zoga? Një personajë të Fishtës. S'kemi shku lartë prapë të Fishtë, asë të e kemi këthi zona. Okej. Ta është... Thirin, për ta, kush është Zoga Avdiv? Zoga Avdio. Ja, ta bojnë me Avdiv ka herë. Po, Avdia ka një herë. E kiti dhe një botër, për mësë është mburgë dhe ajo? Jo, Arta. Arta, po, dhe ajo shajke, di shka uranë në pare, s'pë bënë zomo. Aso anë ata shkanë fillu me pagu shumë mirë dhe s'pë fletë ma. Po dhe? Po. Dhe sa të bjenë ti në donatorë, që shtu dhëtë? Po. Bëllë në zite, kryo pulën. Ta shumë kryo, ta shumë i kina marë malin edhe i kina marë pare. E shka e në horoskop, ne, se s'pë du më të nga ku në ashtë asedin, u kryo, kryo.
Kur e ki ditë lindjen? Me 28 shkurt. Që e mërsa me aqme? A fisha? Nuk paskon me 29 shkurt, që farë viti ishtë qujtaj? I brisht. Gjyse në provinit pra nusa, va? A e kalova. E mo, 93-ën s'ka pas 29 dit. 93, jo, sepse... Kështë që të regova dhe sa vjetiko. Me 4, jënë të brishta. Tjetër zonë, na i pyti për mu spot, e? Na, prema mu i me vazhdu biset, po më ndohë këtë që një pik 25, a? Një 30, qësë njërzit janë të më shajtë. Kur qësë janë të më shajtë, mushën të shajtë ty, shaka thirë, këto! E kom firma se kemi qika Kosovës, qika Jorë, kur gjësë ka më keshë. Urejtje me dashni. Po pra. E njërzve. Po. E kam pak qështë urejtje, po ma shumë e kanë dashni. Po dhe na kena qepi, po njërzit. A di, po shumë në këtë rast ty që të urejnë këtë Kosova, kanë qepi po. Shalla për Gabon. Se i dojnë. A disa të holë... Në këshë i urejnë, fakt i dojnë. Po pra, a disa të holë kemi atë vinë urejtja dhe dashni, që atë të qe donin, që atë të urejnë grunë, këna që të urejnë. Jo, aj që të urejnë nuk dënë. Po, po, aj këna qëtë. Aj këna qëtë, aj po. A më nuk e dënë. A më nuk e parë më nuk të urejnë burri? Jo. Për shalë, ku kështë pasje, bëta hi? Se i kështë thonë, ali dhe që edhe kjo është një vetë dhije. Pa mërmendja që kështë mujtë më ardhë në si a me mremu. Kështë farë rëndë, se e nëna që farë artista, në Kosova po e zërë fillim, pëzdja këti këtu ajo. Sa prafumin, sa letëzojmë se në mu do këtë meqëm, mas një jave. U kryj, rrimen shpi. Shële. Shële gojnë, ti për galë zanë mu. Mone flasë. Po pra. Qa dhënë ti? Sam. Gjozden, qa? Qa ka e punë me po që gjithë ditën? Se dhe ka shepin? E, që shepatem një kiku në atijet? Ola, nuk e di se... Ka më ramnin? Nuk du me pas... A shpidini ku shop kërën në atijet i... Ha? Ta u lënë gjaka? A, ta u lënë që... A jesh ku në atijet pas jelë shumë? Pse? Se e bonin një status një sori e këndrëmeje. Shka tha? Tha diqka. Nuk di qka tha, diqka tha. Jo gjak shqiptari, jo gjak zi. Nuk gjitha qëfar e gjakë shqiptarit, kështu e pyqë, qëfar në gjyre ka gjakë shqiptarit. Blue Blood, ne e nëzët ni? Blue Blood, aja. Princa Kret. Mbretër. Po, Alban Skëndire, e ka një kongë shumë vjetë tash, mbretër pakuror, që na përshkru në mas mire. Dhe një ka në shonë? Jo, jo. Ishtë na përshkru shumë mire. Edhe na, dhe unë gjitha shojmë vetë. Edhe një më shqiptare. Na, pra, na duhet mi... Vetë kritik. Po, shumë. Veç me vetë kritikë e cimë për para. Po dhe tu përnu, jo veç... Qikullan vertë kamera. E, bonja me do kuadro interesant se i zonës të marim klikime. Qitja nej hunda, nej sanë thëmë, ja, ku ka intervenuar në hum? Shple a veshtë. E, ki veshtë një forë, na të shojnë veshtë, ka kushtë të ka pa. Qitë qitë veshtë, qitë veshtë, qitë pa veshtë, ja jo? Edhe veshtë. A thot dhe kush e prej... Jo, sëtë kush. Shuj, ku që falja po që i marshal? A, vjetët nej... Veshin s'faj fletët duhonit e paske. Apo e shë, që? Ja, ma pse balë djerë. Për vatë mujtë me më kritiku, besim. Se? Shaka po thëj? Se para 20 vjetë i kom duhet si kom hek ma. Po, ha? Shafojnë aspi një kjo modë. Ato po. Edhe ca kritike në marë. Pse më zvënaj unë oaza ose diqka në përdurët, në i zingjirë, po den media. Kush për të të ashtu? Po, ato kritiku s'te modës. A, po, se kanë qenë po përmendë që i thonë të imë veshtë të këjë, më deshtë të ajle, ma i që këtu në fjellëve. Kështu që atë kritikë mu i me marë sëtë. Zonë, për besu knaqa me ty, unë... E dhe shumë me ty. Rise up, është shikja, rise up for equality. Êshtë ojëqëja, është ojëqëja që kemi... Kam 33-a që bashkëpunojmë bashkë. Nuk është të ju që e veqe imja. Unë thëmë, kështë e normalisht në jamin tamë dhe të motre startës. Mirë po e kemi gjitha ta bashkëmundor. Që më fakt ma shumë ata punojnë edhe merën edhe nëse dukosh paguen ata për punën që e bojnë gjithë ditore edhe projekte që e bojnë bashkarisht. Fokusin më të madhe kemi për komunitet. Gra normal barazi gjinore në ndryshme, mirë po për komunitete edhe refugjat. E pa dhe që të rastin, du më thonë, për ditë pëndodhin, si sen në për Facebook, asë që pi komentojmë, qëtu që pi që si në do video me telefonat do. Kjo rastin i kësaj e vajzës Rome. Apo fletë për rastin e vajzës Rome, që ishte? Keni rahje, keni vras, që shka patën bre, patë pletë edhe një farë të rrej do vete. Për zotin, që asë skandali pëndodhin, sa po për nga përgjithës, po kemi mundësi asë me reagu. Ki me në më udërzu zanë për kësaj... Asnjëherë. Këti misioni që ki marë, po? Jo, asnjëherë. Këto e bëj, e kam prej shpirtit, këto e kam vullnetare, krejtë gjithë që ka vullnetare, dhe asnjëherë nuk dërzona, edhe i ftoj gjithë që bashkarisht të ndrejqin një shoqni, të bojna një shoqni sa më të mirë, luftojmë për barazi, vetëm me barazi,
mundemi me që u vendim për para. Me kualitet. Po, në bas të mundësive të barabarta, po. Kualiteti është i pashmangshëm. Po. Pra ndaj, vetëm të kanë barabartë, të i pas mundësit e barabarta, se duhet pas parasysh, po, që gjysme e popullit janë gra, edhe në gjysme e popullit, ele të mbyllën, ele analfabete, ele pa pasuri, pa pronë, po. Atër jemi të mangët, nëse të gjithë kemi mundësit barabarta, të gjithë edukohemi, shkollohemi njëjtë, kemi pasurit e njëjtë, mundësit për zhvillim janë të mbyllën. Zanë, mes është një dhe një defekt i oni që në asenët kryesori, thojmë si shkurt, të difë dhe thojmë të barabarta, edhe nuk e shtjellojmë. Nuk e elaborojmë ma shumë fjallën barazi, do më thonë barazi në pronë, në edukim, në shkollim, në ndim, në atonë, në gjithka. Kjo është ideja e asaj barazis. Për me e thyrsu në shta ma shumë, a ditë që linë një vajzë. Gëzoju njëtë si kur djallit, sepse edhe vajza është pjesë e familjes, tënde, ashtu njëtë si që është djallit. Ti mra ki bohë, i joti është. I joti është. E joti janë këtë rast. E jepi të rashikimi njëtë, jepi mundësit e edukimit dhe të shkollimit e njëtë, asë që jep djallit. Pastaj tjerat kanë marrë, vetë vetë ju kanë marrë rëgullu, vetë vetë ju. Kjo është ajo kretë ideja që ka na kërkojna edhe që ka mendojna me barazi. Që pizojmë që pizion ti një burë, një djallë, sa një të dhejtën ti me bëllëki. Po pëse me gjithë një djallë, sa një të dhejtën tonë, tukaj me gjithë komplet një djallë. Arben, bërë në gati për këfis. Nuk kom shtek shirri, me di që... Ta në lënaj, thëtë... Më së mërë mëme që të iniciativa, na kena jetën tonë, kemi idilën tonë, na kena më kënash, shabon zona avdiu. Nuk më mërë mandja që një djallë, nuk më mërë mandja që një djallë, që do tjetë me zonën, nësë është me zonën, që ka kërkesat të tila, sepse një djallë du tjetë luftuar për të drejtat e njerëzve, për barazi, një që është zona. Dhe një rrugë që do të bëjmë bashkë me qëllime dhe me idetë njëte. Që e quatë dashuri me kushte? Pa kushte. Me kushte, nëse si ki që to i thunë nuk të dua. Shtu vjetë, interes. Atërë dhe dashuria ti, ko ka me kushte? Leje të to që të vishë këtu? Qinit mashkull nuk ka me kushte? Urna. Që për bona ferë për kalëzën, ti së për kalëzën. E jotja? Po, se unë jam budal, jam pashem. Anullo që atë konkurs që të që kom provimin për nusë. U mushën venat e punës. U kry. Zanë, falendroj shumë. Falendroj ty, knasje, veçantë. Nëse, po, nëse kom... Nëse kom të prune, ne kom me... U më nësha me ja për ritëm, jo artificial, po një farë dinamike. Në fakt, nëse onë, ndoshta e kom të prua. Ti po. E të prua gjithë se. Nëse onë e kom të prua, shumë mirë ja kom bo. Se së më lehme përfundu. Se ju burat e përshet, do një me të andalë fjallë në gjysë. A, vëlla, edhe ti sonë të pëkjelon me folë mu. Në kofë që shto dhe në shpejë bëzë ma keqë? Së nani akur. Një ma? Ku, shoku ku në të hekë të atë shpisë? Shumë. Se lo a kërkon me folë, asë në vendosë, asë kur gjëveç, veç unë duna mund një atë. E, cili është libri fundit që keni lezuar? Po ma qesin gazën që të pyte që dhe me ka lezu ne kush ne autor të huj, se ta kejt do kip linga, do si fjeli për me. Po, kejt do të me ka lukë, do libra të huj, të huj, që ku të mbjem mu taku, aty me thonë atin. Me thonë që që to e ku më lezu, nësë lezojnë a libra. Në e nga vetë ma që më shtu në analistët. Ku do me lezu, në i sanë të meqme, u ljush kruj di shka. Ose kur du me dëgju di shka të meqme, e këshyri vetën pasyre dhe flasë. A pridim pra? Ose emisionet e mija. Po, vala, beti ki që do emision. Nuk me rënë vesh ku gjojë qa. Jo, ma po që aty e keni, mu se merë një vesh, vetin ju shka folim, ju marrë vesh nga. Poj, që kjo është ideja. Pa, pra. Që mësë mu marrë vesh ku gjojë, me thonë, thamë folin shumë, po që ka kanë thonë, mësë ditë kërë përshë e kërë folin. Lëmsh mi për poplin mi nëzit. Mirë, kjo është arsua me marrë pare. Mas ne mi nëzër vetit punin, i bosi doktor të se këta... Sa kësha ardhë dhe të pa pare këtu, Jo, po se këta vaj vetële. Se nga me pas dosh mi fliq emisione. Me pas dosh tokë fërla, e këshim fliq në milion mënyra. Si ta këshim përmledh muzikë të lavak të i shkallë klikimet. Si të këshim thirë skandale, këtu njerës që bëjnë probleme. A e kipa që i thirën e për emisione njerës dhe kushtimisht, po i quaj menaj, që mi thonë, behone për i quaj. Vetëm e vetëm për me shkel mbi qatë vujtjene ati personi këj moderatori për me kesh me ta. E nëse kena flejt, nëja kena majt. Nëse nuk lypim shpërblim për shtetis dhe këto a bojmë për qefin ton, për venin ton, po dhe shtetis duhet me nejt duar kryq si në kashi një emisioni serios, si në kashi një emisioni në zicë. Unë gjithar kom thonë që nuk duhet këtë cenzur, po duhet këtë filtra, redaktim. Si për kongët, si për qka dhe që promovohet. Sepse gjuha e përdorën.
sidomos mediat, kanë impact madh në vendjesimin e shoqërisë dhe ato që ka punuar vonë ose që kanë nxisen. Pra, edhe jo cenzurë, sepse njerëzit e pozin me cenzurën. Jo cenzurë, një lloj redaktimi i vlerave që ka promovohet dhe që ka ofrohet. Edhe qëllimi autorit të emisionit, dve ty shefi televizionit, a kush do të thotë, cili është qëllimi jot? Po më bëjmë emision me vlera, më thirrë mësafir me vlera, më bëjmë muzikë me vlera, e po mundesh. Shteti duhet më ndërri. Vish ku tashti ishtë ditë qitë shtetin e në burkë. E të po, shkoj thuj një pëse pënzit ti. E thi e kësha thirë pëse pënzit ti. Duhet pa tjetër. Pëse pënzit ti temat, pëse pënzit popullin ti, dush mi knash popullin, mi në duku për mësë mësafir. Përveç kona duhet me kona edhe vlerë vetë branshme, edhe qëllimi branshëm, që me ofru diqka dhe me mundu me eduku shëqnin dhe jo me nëzit, jo me bo përqarje, jo me bo mes qytetarve, po me mundu të gjithë se bashku me emancipu edhe me zhvillu shëqnin. Pish, pish. Që është kje kapshe? Në bajti gojnë e bune me nëmsu ti neve në përshpijet i dejtje ke shrojt nga një të gjokën. Kush jeti me fol? Që edhe ka qepin? Ki pare me veti me i fikejk? Pare? Po, ki me veti. Po. Më ma pagu i kofa atje, fyrshop. Po, qësho. Me kartel një pej. E, pse erdhe me, po, falim dhe, pse erdhe me djallin e tezës ti? Mu ki bo dhe këti si këto të stratës me për cilë sa? Me mama i qadrën. Nja mojti i shkajti qadrën. Jo, veç erdha me të regu që sa shumë e kom përkraje familjen. Po, a ki vlazen? Po, tre. Djalli tezës, tra hisa? Po, ta shetë këta e kom si vla. Lëp hisë kënë shpi. Salido, cila është porosia fundit për mi mbyllë sonë të emisionin Zana të ti? Porosia fundit është të gjithë të jemi sa më tolerant, sa më solidar me njani tjetërin, në vend të shareve, të fyrjeve, të ofrojmë fjallë të mirat, të jemi dikuj një laft mirë, nuk i dihet një laft i joti, që ka do që tjetë ndoshta me e vogla që të smundesh me e mëndu që ka impact dhe ka ndikim të dikush, mundet me andrushu ditën, jave, një jetën dikujt. Pra ndaj, të jemi të kujdeshëm, që ka po flasim, që ka po ofrojmë dhe që ka po promovojmë. Ne, si cili individ, si person që jemi, të bëjmë atë mire në mëshme në mënyrë që gjithë shëqëria pasaj tjetë në formë në atë mire dhe të ecim për para. Tjemi në shëqëri sa më tolerante dhe sa më e budë me njani tjetërën. Nuk mundemi që të ashtypi një pjesë të shëqëris dhe pjesë atjetër tjetë mirë. Prandaj një barazi, prandaj një tolerancë, një dashni, një respekt për njani tjetërin, kishme kanë me e mira e kërë kësa. A do mi shkru mas transmitimit e misiot një status pozitiv në Facebook tonin, se vishë të shajtërin? Jo, më kom shumë statuse pozitive, po ti s'pon për cilës në Facebook, edhe shumë kja që s'pon për cilës. Po, në të konë që më për cilë ti mu? Që s'pon për cilë besim? Në najtë në për Facebook atë këshysh, Facebook jo me ime këshysh, shkën të bu njerëzë që s'kan shk a shumë ka në aplikua? Leta është i vëse vëse. Shkuja atë listë më njerë? A? Shkuja atë listë më njerë. Po jo për edhe që tonë qërë. A jo në ato aktive sa anë në Facebook? Facebook, se më të rësa më konë aktive në Facebook. A këni pare e është i të kërës të kërës të kërës të dyra kur? Mishë të shajtë të përla. Jo për të shajtë, se për të shajtë. Jemë sotin nërgjaka. Së ka ndirë, ka i Barcelet për të qesë krejtë neutrale. Jo, la, nuk e... Ti pëmundosh, kështë i për më i kuptu, kjo shumë e thjeshtë, kje, vishë me sotu. Shumë e thjeshtë. Të këto që unë Barceleta karem, që i përdori. Kam Barceleta kimike, atomike, ato që unë përdori. Atomike, ato që bëmi përdora. Ja, ja, kam anë punës, së kam kose, kam konvencionale, dapë shumë. Konvencionale, krejtë. Kje vitë. Ka njerë kërës përkom që amë thonë përdur. Zona Abdiu, që ko keni kam janë zonë, falim dhe shumë. Falim dhe të te. Hesë. Hajde shkumë. Më bu më full në sandë më kapët kjo në Facebook. Ndërprej në emisionin se në shkumë. Ashtë i qarë. Hajde më nëjësë, është kemë shumë më bu. Ajë, dy durë për mikro, jesë ka do. Ne e konë ka nëjësë.